Mirëmbrëma. Mirëmbrëma miq të Antena Televizion, mirëmbrëma miq të emisionit Flashback. Sonte kam të ftuar ARMANDO CUNGUn, futbollistin, trajnerin, një nga personat më të rëndësishëm të sportit këtu ke ne, po një nga personat mirë ditur nga publiku shkodran edhe magjan. ARMANDO, mirë se ke ardhur në emisionin tim. Faleminderit shumë, mirë se u gjeta. Ne kemi qenë bashkë në emisione sportive që kanë të bëjnë me futbollin, ARMANDO, sidomos kampionatet evropiane, kampionatet botnore, nuk e di si më men. Në fakt tash të kam gjetur në momentin më të mirë, në momentin e një relaksi, po them edhe një qetësie njerëzore që nganjëherë unë e pëlqej shumë. Ju nuk, sigurisht që nuk jeni njëri i qetësisë, jeni njëri i punës, dhe ke respektin tim, jo vetëm timin, po edhe shumë tjerëve për këtë. Por pyetja e parë është kjo. Kush kanë qenë frymëzuesit tuaj për futbollin? Është vokacion, ARMANDO? I ke parë në televizor edhe ke thënë pse mos bëhem unë? Ke parë në kampionat evropian ose apo thjesht shkolla në fakt këto janë rrugët për të pas një vokacion? Në fakt, si çdo djalë Shkodrës. Normal. Besoj se Shkodra jeton me futbollin, në një farë mënyrët mund të them se e ka si fe, po thuaj se futbolli. Po, është një besim, është një religjion, ashtu është. Natyrshëm që edhe vetë si fëmijë i vogël, dëshira ishte e madhe, duke pa fillimisht si fëmijë në televizor patjetër, por edhe duke ndjek vllazninë e Shkodrës nga shkallët e stadiumit. Moj me atëherë gjithmonë ishte stadiumi i vogël me ata pak kam shkallët që ka kanë i vjetri, por nuk kena lënë, Shkodran nuk kanë lënë, po ndjek asë lloj sportit. Eksakt. Në Shkodër gjitha, unë moj mend edhe të rit, para të rit janë ndjek të fusha alkurave, dikur që ka kanë moshën plot për plot. Plot. Sikur se edhe pallati i sportit, me volejbollin, me basketbollin, apo jo edhe sporte të tjera të rëndësishme, edhe çitjen, që ti je pjesë e saj. Kështu që natyrshëm ka ardhur një farë mënyrë si gen, po them, jo vetëm i familjes, por edhe i qytetit. Aq më tepër kam pasur edhe një farë shtysë nga familja. Kur them familja, jo vetëm e ngushta jemja, po thojmë në prind edhe fëmijë që shkena kanë, por edhe ma gjan pak, pastaj përket edhe po them fisit të afër me gjithmonë, po si baba im ka luajt pak deri te 3 para 3 edhe e ka lënë atë kohë për shumë arsye, kurse doja tjetër jemi Benjamin Çaku, besoj se e njohin gjithë në Shkodër. Edhe ai ka arritur të jetë deri ekipi i parë i vllaznisë, i thirrën disa herë me kombëtarën e të rive të futbollit, por kështu për shkak një dëmtimit jo të shkurt, po të gjatë, u detyru që të largohej dhe të vazhdonte më karrierën me ekipin e Koplikut. Kështu që një farë mënyrë frymin e kena pas të mbrëmshme edhe tek familja. Por do të them që shtysa kryesore që i cilat më ka inspiru, më ka pështet, nuk më ka lënë më dëzu ka kanë nëna jeme gjithmonë. Ka pas momente të vështira, natyrshëm të mirë. Si fëmijë, pengesa jo të vogla, si jo vetëm unë, po si shumë bashkëmoshtatar të mi, të asaj kohe, arsyena objektive dhe subjektive, por ka kanë nëna e cila nuk më ka lënë më dëzu dhe ka kanë personi i cili më ka frymëzu, më ka pështet për të bërë ARMANDO që sot jam. Zoti Cungu, ju thot një, nuk është batuta, është një frazë shumë e goditur. Sporti është religion në Shkodër. Ashtu siç është edhe arti, patjetër. Me kuptimin jo të shpërdoruar të fjalës së të krahasimit, po me kuptimin e një feje, një besimi që kanë shkodranët. Në fakt, është një periudhë e gjatë kohë të lullëzimit të kohës moderne që me të vërtet nuk ndahet vllaznia, nuk ndahet sporti nga shkodranët. Kanë edhe shprehur regjinë dhe mënyrën e të konceptuarit, si më thënë, në bazament me idenë e tyre edhe me sportin. Në kohën e sotme, dakord, ju jeni më i vogël se sa unë patjetër, por keni një trashëgimi që e keni pësuar nga tjerët që është koha ime, po themi. Ju e shikoni të barazvlefshme të sotmen si koncept për sportin, për ndjekjen e tij, për modelin e tij, pikërisht si fe, si religion në Shkodër,
me të dikurshmen. Jo vetëm thjesht në diktaturë, por edhe në fillimet e demokracisë, edhe më anë, edhe më shtyme në kohë. Kuptoj. Në fakt, pyetja është shumë e bukur. Këtë pyetje kam bërë shpesh herë edhe vetit, por kam arrit një konkluzion, po jo vetëm unë, por shumë persona, bile madje edhe figura të mëdha e futbollit botror. Do të them se një farë mënyrë është problem global, jo vetëm shqiptar apo shkodranë. Është i vërtetë ashtu. Në fakt nuk ka të ngjame për mendimin tim. Patjetër që çdo gjë evolon, e si çdo gjë në jetë natyrshëm që edhe futbolli ka evolucionin e vet në çdo aspekt. Por ajo që mungon ka fillu më venit paktën e shoh në futbollin shqiptar shpirti. Kur thati që është e brezash, natyrshëm unë si fëmijë kam më mend kur shkosha në shkollë sa stadiumit një vllazni që figurat më të futbollit Shkodrës dhe shqiptar ku njefshin gjithçka në fushën e lojës. Përveç se kanë futbollistë të talentuar, por kanë vunë shumë shpirtin. Eksakt. Mos ty në natyrshëm fati e dëshë ti isha unë pjesë e vllaznisë. Kur bëj këto krahasime me brezin e sotëm, them drejtën, sot janë mundësitë shumë më të mëdha ekonomike, por mungon shpirti, dashnia më saktë për futbollin, siç e kena pas na në kohët tona. Në fakt, edhe brezi jem, fatkeqësisht duhet me thonë që një farë mënyrë kena kanë thojza brezi Diegun për sa i përket aspektit financiar. Unë për vitet tona më mend që kam luajtur me 128.000 lekë vjetra rrogë. Atëherë kanë trajtim ushqimor edhe rrogë bashkie të ashtuit. Jo vetëm unë, ta lojtarët e vllaznisë, brezit tem në atë kohë. Kurse sot thash më përpara i ka ardhur mundësitë e mëdha ekonomike dhe gjëra që nuk e çardhën më të madhe sepse ky brez i ri sot nuk e ka dashni, thashë, nuk e ka atë objektiv, atë sedër për ta bërë futbollin rrallë, por me ndihmë, me shpirt, me zemër dhe mandej patjetër që edhe aspekti ekonomik. Kur thash, por nuk është vetëm problem shqiptar, por është global. Unë di të them një thënie të trajnerit madh anglez, Bobby Robson, i cili kur ka qenë te Barcelona në atë kohë, ishte trajner i Portos, madje te Barcelona dhe kombëtares angleze. Pa të thonë sot është e vështirë për të komanduar një ekip futbollit, mos i kur futbollistat gjithë sot parkojnë makinat e fundit me X5 e Porsche, ndërsa unë jam me një makinë modeste, thotë. Kështu me këtë fletë për të kuptuar shumë gjëra. Në fakt, merka tregëzimi, biznesi kaq biznes në sport është e vërtetë që losin milionat, është e vërtetë që vetëm bastet kanë miliona e miliarda. Por problemi është si ta mbash atë shpirtin. Shiko, në përvendet kështu, në përvendet akoma gjysmë folklorike ose folklorike, siç është Brazili për shembull, mund ta gjesh edhe një lloj shpirti të tillë, pavarësisht se merkantilizmi, tregu, fuqia e tregut, blerja, shitja funksionon. Por kalimi në absurd është si pasojë e kërkesës imediate për përfitim ose për renditje, apo është abuzim për mi sportin. Me këtë duhet të them, domethënë të jem më i qartë. Bëhet sepse është për hatër të kësaj dhe duhet bëhet kështu, apo fillon egzagerimi. Sepse kur të hum ajo që thoni ju, hum në mënyrë drastike shpirti, kur ai s'ka asnjë lloj interesi për qytetin e vet, kur s'janë ndonjë hiç për qytetin e vet. Or kur se ka as qytetin e vet, kur nuk i plas hiç, po e them as për spektatorin, as për këtë, as për atë. Kush do zgjidhë? Vetëm leku e zgjidh këtë punë? Ja, absolutisht nuk e zgjidh leku. Leku mund të blejë çdo gjë, po shpirtin, zemrën, karakterin nuk mund ta blejnë. Këta janë disa virtyte që nuk mund të bëjnë një njeri pa ata. Ose duhet vish në shkallën e profesionalizmit në mënyrë kaq të lartë, kaq sublime, sa ti bashkosh këto në mënyrë racionale, të dyja këto, shpirtin me paren, edhe pastaj aty më sonaj nuk e di se çfarë mund ndodhin. Në fakt, thash por në një pak keqardhi për faktin që brezi sotëm nuk e mendon futbollin si brezat më përpara, dhe nuk ka atë njëshmëria, dashni. Vjen edhe për faktin e mosnjohurive, faktin kështu kam arrit një farë konkluzionit vetë. Që të dush një qytet, të dush i fanel, të dush i profesion, si që është edhe futbollistit, besoj se duhet dish se për ke bën pjesë. Normalisht. Për i ku vjen, kush kanë kënë para arsit e tuj, pjesë identitare dhe dinjitare. Çfarë gjuhësh kanë lanë, por edhe çfarë përgjegjësie ke ti për ta transmetuar, se jo për ta thulë më lart. Normal. Manel këtë klub ose këtë fanel.
Dhe jam mos i bindën që një pjesë e mirë nuk e njeh historinë e qytetit. Unë shpeshherë përdori fjalë të thënë folklorike, unë në fakt tash apo një fije si zhargon i përditshëm tallavan. Ky tallava demokracia pothuajse 30 vjeçare. Ka ndodhur gjithçka. Ka ndodhur venitje, dëshira shpirtit, zemrash, kulturit, qytetnimit. Dhe shpeshherë njerëzit jo për fajin e tyre, por për fajin të ndollive janë vrapu për të fituar bukën e gojës apo mas biznesit, mas ekonomisë familjare, që sot nuk është e lehtë për ta pas. Që është gjithçka sfidë shumë e madhe ose një luftë mjetese për ta pas dhe fatkeqësisht kanë lënë në plan dytë, besoj kena hupi fijat e thelbin e qytetarit, qytetarisë, sidomos Shkodrani që ka qenë e njoftëm një qytet jo vetëm për sportin e për artin, por në radhë parë ka qenë edhe për kulturën. Fatkeqësisht thash më përpara, unë shoh që është venit i fije dhe jam i bindur që një pjesë e mirë e sportistave nuk din çfarë bën përpara me vllaznin, nuk din kush kanë personat që ja kanë dhënë këtë temën vllaznisë. Kur kam qenë trajner te vllaznia, jam mundu, tham drejtë, gjaja e parë që kam bërë, ditët e para që kam rrit aty, të fus këtë frym te ekipi sepse e shifsha që nuk ka se mungote niveli i futbollistëve, nuk po flasim për nivel për dal kampion apo për dal treshin e katërshin e parë, por jo edhe nivel për të qenë fundit dhe para fundit e ekipi. Pra, u dote një nxitje, u dote një impuls tjetër. Tek ekipi dhe tek djem, gjatë cilën thashë gjeta të venitëm dhe me gjitha mënyrët dhe me gjitha gjanat jam mundu për t'i tregu, për t'i bua me ditë se kush është fanela vllaznisë, kush kanë kanët e emra që e kanë quajtur vllaznin deri këto nivele. Dhe i kam thënë shpeshherë mundonu dhe duhet të respektojnë më shumë vetin. Në fakt në Shkodër nuk respektojmë vetin tonë, emrin tonë dhe realisht ndajmë respekt më shumë jashtë Shkodrës, në gjithë Shqipënia. Pra kur ty të respekton një Shqipni për emrin e vllaznisë që ke, se s'duhet të respektosh më tepër vetin ti, pse duhet ndihesh inferior ti. Qartë. Sikurse në fakt ka një disproporcion të jashtëzakonshëm moral dhe etik. Mirë, nga njerë njerëzit nuk i shpjegojnë mirë se kush është imorale dhe amorale. Fatkeqësisht i kemi të dyja. Kemi një stadium, po mund të jenë në qendër ose diku më tepër se sa qendra e Shkodrës, 120 pika ku luhen vehen baste. Ka një problem të madh etik këtu dhe moral i dashur Armando. Ka një moment i cili të bën që të mendohesh më tepër se sa duhet. Para 3-4 vjetësh, një mik i jemi bën shakaj. Respektoj shumë inteligjent, shumë i mirë ditur, thotë, a do shkojmë të vëmë në bast? Unë baste, që dhe baste. Ik marrë them se unë jam nga ata modelit vjetër, unë jam hala me zemrë, them se vej baste. Po tha se lunë vllaznia, tha me filan ekip, edhe du me shku me vu ku në vllaznisë. Ik marrë, i marrë maskara. Nuk i thash maskara, i thash i shpejë ma dram. Edhe kjo, po pa tjetër, kjo është Kjo është kapitalizmi, thama, kjo është të shi, unë këtë pa ta them për të nëzit edhe një batut tjetër, para se me fillu me egzagerimi është egzagerim, po imoraliteti dhe amoraliteti, masane, kur duhen përdorë, nga të gjitha se pa këthejnë, po e këthejnë, edhe një, po themi, hyni, ti i the religion, por vllaznia në fakt e di çfarë është një pedestal i lartë, kaq i lartë sa duke ja hekë këj tull kështu, duke hapë edhe të tillë element cilët janë shpërfytyrues për një lavdit tillë, ajo mëse ne fillon e zvoglohet, mblidhet derisa bëhet një gjë e parancishme pastaj. Ju duket pjesë shoqërore kjo, është politike Armando apo është thjesht administrative një modeli shoqëror që po merr drejtim të keq? Ose ka marrë drejtim të keq? Po herë du me të falenderoj fort për pyetjet, se realisht janë një personi i parë që mi bën ta pyetje. Unë fakt më pëlqejnë me ngacmu, se më pëlqen edhe me fol realitetin. Normal. Kështu që po ndihem edhe lirë shumë në studio son dhe me ty. Për këtë punë jena. Dhe në fakt duhet të them se është pothuajse i prek gjitha këto që ti them më përpara ceke më parë. Por duhet të them që është edhe më kryesorja se në shqiptarët një fije
anojmë ka paragjykimi më tepër se është. Jo se s'ka problematika. Ka problematika në futbollin botëror dhe në çdo lloj sporti. Qartë, Po jo vetëm në Shqipërinë, sepse nuk shpikim gjë normal, patjetër. Këtu realisht bëhet shumë herë qimja traj, kena thonë. Mjafton mund të jetë 1, 2, 3 elementa dhe paragjykohesh çdo ndeshje. Unë më mend edhe përpara dhe ku kanë luajtur brezat të tjerë, mosha e brezave të tuaj. Me Zmijonin e Bushatin, e Fakin e Brizën, e tjerë. Kena në një stadium ushit e Blenin. Kur kam luajtur me brezin tonë, ushit e Ble, se qa Ble a shit 128.000 lek, nuk e di, thëmë drejtën. Nuk di që mund blehet me ta. Sot noshta po blehet, atje s'ka pas as Euroloto, as problematika tjera. Ishit out në këtë drejtim. Dhe nuk mund të mendoj se një person mund ta çojnë veten për atëherë për me shit vllaznin për i drek. Nëse ka pas në një tillë, mundet edhe me pas në një individ caktuar, por nuk du me besu. Kurse në ditët e sotme, në fakt ta bën fije më problematike. Fakti që përmendën pikat e basteve, më shumë kanë filluar më bë pika baste se njerëz më në qytet. Në çdo hap shef pika baste në 2 kratë rrugë, se vetëm shef burrat me kry kështu. Çka s'no tham drejtën në si vend botës. Gjithë kena dalë jashtë, sot kena pas mundësi me pa. Ja, kjo këtu shpe. Në shkosh një qytet ku do t'jesh, në çfarë do qytetit perëndimit, duhet me brell tanë qytetin me mujt me ta kap synin në një pikë bastit. Ose janë të caktuar që ai që është lojtar vendi më i varfër i botës. Na akuzojmë veten për vendin më i varfër i botës, se kemi bastet edhe apekset më të mëdha. Ku ka varfëni, ka dhe përfitime tilla për të bërë rob ose pjesë e pandashme. Siç thash, imoralitet me amoralitet, të dyja bashkë. E këtij mikrobit. Kështu që ka më për ta ndarë që thënë është mënyrë për menaxhim apo mënyrë për individ dhe zaktuar, besoj se thash më përpara është i projekton. Ka persona individ që tallen me ekipet. Qartë. Individ caktuar, dhe kjo thohet bëhet fjalë për individ brenda fushë lojës. Por mund të ketë edhe ndoshta edhe persona të cilin e kanë për ta menaxhuar situatën. Eksakt. Gjithsesi, unë besoj se janë raste jo shumë të dukshme sa që flitet. Po nuk mund të them se nuk ka. Mund të them se nuk ka sepse duhet të jem edhe hipokrit. Jo, unë po s'më beson askush. Dhe sikurse nuk mund të them se nuk ka në Shqipëri, nuk mund të them se nuk ka kërkon në botë. Normal. Po ja deri paragjykojmë deri në ta nivele, madje se na paragjykojmë edhe Juventusin me Realin apo Barcelonën me Romën para 2 javëve që e la vetë Barcelona ja shiti Romës. Nuk besoj këto teoritë komplote. Tham nuk më pëlqejnë fort, po jo se nuk ka fenomene të tilla. Qartë. Armando, çfarë vllaznie ka qenë kjo? Kush ka qenë Armando? Edhe kush është mentaliteti i kësaj kohe? Në fakt janë 4 fotografi, ato kemë marrë, por periudhat mund të jenë të ndryshme, edhe modeli, por sidomos ai publiku mrapa, që thotë shoh me të madhin Pavlit Noja mrapa. Në fakt janë pothuajse 3 periudha vllaznie, brezit tem, 2 sipërmet me Paulin Nojën dhe me Sinanin. Po edhe kjo si ekip krejt jena në 98-ën kur jena shpall kampion. Dhe nuk ka shumë nevojë për fjalë apo për komente, vetëm për të pasur stadiumin. Absolutisht. Dhe kjo ka një në ndeshjet kryesore ose ndoshta me shumë gjasa mund të kenë ndeshja fundit me Dinamon ku ne ishim shpall javë përpara kampion. Po. Dhe ka kenë ndeshja fundit me Dinamon, por ju siguroj se kështu ka kenë stadiumi qartësisht gjithë kampionatin, jo vetëm në këtë vit, por në gjithë pothuajse periudha që kena luajtur me brezin tonë. Por kjo vlen për të kuptuar se sa shumë ka humbur Shkodra edhe Vllaznia vitet e fundit. Natyrisht aty jam të thash pjesë krizis me ekipin, me djem shumë të ndërum të cilët e kanë dashur Vllaznin, kena kanë shumë më shok në atë periudhë. Normal. Me njëri tjetrin, kena respektuar shumë më tepër, kena kanë shumë më toleranta njëri me tjetrin. Normal. Dhe jo rastësisht ndoshta edhe kanë ardhur ata rezultate. Publiku vjen, mund të mos merr rezultate, po kur shef që ke shpirt, kur shef që përplasesh, kur shef që ke dëshirë për ta fituar ndeshjen, jam i bindur që edhe publiku afrohet. Kurse këtu besoj që mund të jem në 2003 jam me Durrën, me Partizanin në Shkodër. Me sa duket do të kenë marrë pjesa e parë, të dalë në të një dhomat e zhveshjes. Po, normal ashtu është. Dhe sa tjetër është po atë vit në verë të Kupës e Europës. Besoj që është ekipi izraelit në rënturin e parë tjerë ka kënë Kupa Intertoto. Në fakt këtë sezon më i mend që pat me bëj nisje shumë të dobët.
kampionatit. Po thuj se përfundume në vendin e, Hulion kanë 16 ekipe, mas u gabosh atëherë, dhe shkume në vendin e 13 për 6 javët e para. Sepse ishte ekipi me djem të rritë ardhën në periudhë dhe ala nuk ishte konsolidu si që duhet. Një po shpeshherë, jo shpeshherë, po gjithmonë në shqiptarët muta nuk kena kohë me prit. Shpresë mos trajnera as sportista, por e do në prodhimin mbrëmja sekondit dhe mbrëmja sekondit nuk mund vinë gjanat. Edhe realisht mandej mas neshe 6-7 kena bon pothuajse 7 fitore të barazime pa hu pas një dhe kalume në vendin e tretë. Dhe përfundume po ashtu në vendin e tretë. Këtu vlen për të theksu sepse tanë ekipi janë Shkodran. Në periudhë kena pas Zan Ragamin trajner. Dhe pat me marrë pjesë në kupën e tërtotu, këtu është në ekipin Izraelit Apoel Bersheva, Majmend që ka kenë. Në turin e parë e kena kalu dhe në ka pas Roma dhe me Slavin Belupo. E ti qam linte që po ti të më falësh për fjallën. I kërkoj të falën, nuk du të ma keq interpretojnë fjallën. Nuk është retorike që po të them. Stadiumi nuk është ky i sotmi. Është stadiumi janë, e respektoj, kur nuk është ky që si sotmi. Ju jeni fukarej. Për këtë po kërkoj të falur. Jo, absolutisht nuk është thymi, është nerë, ti është fukara. Po jeni kampion. Përpara po bëja atë dyzimin midis morales edhe amorales. Nuk duhet në keq kuptoj, nuk është imorale, është amorale. I kundra moralit. Në fakt, vllaznia po rikthehem edhe herë, po bëja edhe refreni, ritornilon. Vllaznia është lartësi e madhe, Armando, unë e di që unë jam pjesë e saj, kam qenë 25 vjet sportist. Në mushën syt me lot. Mirë, po vjen një kohë që po e them coptë, që maskarej të sportit edhe sidomos maskarej të kulturës shkodrane e din mirë boll që edhe me fukarej, edhe me djem që noshta mas e kanë dëshiru shumë gjana, po e nxjerrin kampion. Lodhen, vdesin atje. Edhe vjen një moment që në kushtet më të mira, në momentet më të mira, gati po e çojnë atje ku nuk kthehet më. Asgjë nuk du prej teje, nuk du përgjigje. Në fakt se po bëna gati një ekspoze që i dhash edhe përgjigje vetë. Por ama një pyetje dele qartë. Ky raport tash është përmys edhe nuk do vi më, ke shpresa për këtë punë, Armando? Ne do flasim prapë, ndoshta i kthehemi, por shpresa vdes e fundit. Absolutisht që nëse i thirrin mendes nëse Shkodran. Është shoqëri që duhet me realizu. Se arrimi herë që duhet nalen a fakt. Normal. Qoftë ecjen, qoftë vrapimin. Kur thamë ecjen vrapimin, rutinën e përditshme për vrapu mas lekut, mas interesave personale, politike etj. Po të nalet mendojmë herë siç kena kërkuar të mendojnë sportistët, kush jena, kush kanë kënë prej ka vim, kush ka emën. Dhe duhet nalet mendojmë i fjet i thrasim sa më shpejt. Ke nostalgji, Armando? Po tjetër që kam nostalgji, kur shoh thash edhe herë ky stadium, mundi të tham një diçka. Shihni stadiumin sot, shihni stadiumin që ka kënë. Po të shihni fushën që këtu nuk duken mirë. Fusha është pothuajse tokë dhe pjesa më e madhe një kushte mizerabil. Kështu kena luajtur na. Topat nuk kanë kënë si sot. Unë më kam luajtur 2 vjet e gjys, jo vetëm unë, s'ka marrë më thon unë, po kur flas unë flas me brezi. Tan brezit tëm dhe shokëve të mi. Absolutisht. Si kena vujt pak a shumë njësoj, dikush më shumë, dikush më pak. Kam luajtur 2 vjet e gjys me 2 numra e gjys kpucën më të madhe sepse s'kena pas kpucë futbollit atko. Kur kam marrë 19 vjeç te ekipi vllaznis, kam shkuar në Skënderbeg te një shok i jemi që disha që i ka pas ardhur në Lima nëpërmjet institucioneve fetare një palë kpucë futbollit. Dhe kam shkuar ishte me shumë taka, por një 4-5 i më moshin gjysa takave, po gjysa takave jo, me ata kam dalë të vllaznia dhe me ata kam luajtur për një periudhë. Normal. Dhe më mu dha mundësia me mi dhuru, me mi falë dikush tash një palë kpucë, unë 41 e kam kamën, por ata ishin 43 gjys. E kam luajtur 2 vjet, derisa jam shpall kampion me kpucë 2 numra e gjys më të madh. Kurse sot kur mendon që të djem, do duhet thonë faleminderit Zotit që ka ardhur kjo mundësi. Normal. Kpucë kanë si të Mesit dhe të Ronaldos se nuk i mungon kërgjë. Para sot ke mundësi për të blejë gjithmonë, por edhe dyta mundësitë ekonomike çdo sportisti sot janë për të blejë sepse nëpërmjet pagave
nuk janë shumë të vogla, por dalin e mjaftojnë për të pasur edhe këpucë të Ronaldos e të Messit. Topat janë Adidas të fundit, siç luhet Champions League apo kampionate evropiane botnore, po me ta luhet. Fusha është special. Fushat janë, besoj se janë rregulluar prej vitesh, ka të paktën 5 vitet e fundit janë rregulluar tonë në Shqipëri, stadiumet të paktën janë tonë që luhet futboll, kush din me luaj futboll. Normal. Dhe më balanca nuk ka të krahasuar situata përpara me sot më për sa i përket rezultatit. Thash më përpara fajin duhet nalën na si Shkodran, pa përjashtim kur tham na fushëllon pjesë e Shkodrës vetë dhe nuk mund të heku përgjegjësi si Shkodran. Më janë tjerë se gjykojnë përgjegjësitë gjithë secilit, por thash më përpara nuk na ka ardhur keq as për Gjirokastës, as për Skaparit, as për Tiranit, as për Durrësit, por janë Shkodran vetë që e kanë çu Shkodrën edhe vllaznin në këtë situatë. Se kam thënë edhe herë tjera në studio tjera, e di që nuk i ka tingullu shumë kuj, mirë në vesh. Ka persona që janë të lidhur me interesa direkte dhe nuk i pëlqen kjo. Por kam thënë një diçka sepse jam mësuar me i thënë gjëra siç janë. I llimi i thënë. Normal. Shpresoj si kontribuoj sado pak me fjalët e mia, me thënjet e mia, ndoshta një person ose dy mund të napin drejt. Nëse heshtet, do të thotë miratimi të keqes dhe vazhdimësisë. Exact. Se regresit, në fakt jam rrit, kam lind, jam njohur për vllaznis, jam njohur për këtë qytet dhe kam përner që jam kudo që kam qenë. Flas shkodranisht në puro në çdo studio të Tiranës, edhe pse jam kritikuar shumë për gazetarëve të Tiranës apo për studiove. Jo se s'di për të folur gjuhën letrare, por s'm pëlqen për ta folur sepse jam për Shkodrë dhe do të identifikohem si shkodran. Normal. Sikurse po rrisim edhe fëmijë, jam bë fëmijësh në këtë qytet dhe du që i fëmija jem, jo vetëm unë se si janë atë vjetër edhe na, po kena shpresoj me shnosh Zotit dhe me ndihmën Zotit. Me na dhënë forcë dhe jetë për të jetuar sa më gjatë. Por po rrisim edhe fëmijë në këtë qytet dhe du më të mirë në këtë qytet. Qartë, normalisht. Kur flas vetëm për sportin, por edhe për artin që fëmija jem të ketë një mundësi diku ku të shohë një art, një kulturë, një diçka sepse në fakt na myti siç e thënë ti Eurolote, me Hana, Tallavaja dhe kjo është regresi që 30 vitet e fundit sidomos Shqipëria ka fituar. Normal. Kalojmë këtë foto tjetër. Këtu e lojtari i vllaznisë, por nuk e luajt vetëm me vllaznin. Tu jam me Teutën. Në vitin 2001-2002 bëhem pjesë e Teutës. Dhe është inaugurimi hera parë e tapetit të ri që i vehet me drejtimin e presidentit Njerit Miftarqela. Po. Që ka bërë shumë ai person dhe duhet vlerësu dhe duhet falenderuar shumë për vllaznin. Si ka bërë tapetin në të parë të Shqipërisë, mos më thani pari, ka vënë riqimin, ka marrë nivelet më të larta vllaznin, ka shpall kampion vllaznin. Dhe këtu është vënë tapeti i ri dhe koncidoj ka kanë fund vëtorit mos u gabosha diçka të tillë. Tu marrë gjysa e sezonit dhe koncidoj me ndeshën tonë me Teutën. Fatkeqësisht për vllaznin normalisht, por fatmirësisht duhet të them për veti, për ekipin ku aderosh në atë kohë të Teuta. Fitu me 2-0 në Shkodër, shihni prap stadiumin, nuk ka nevojë për koment. Qartë, normal. Jo, kam qartë. Ku golin e parë po ta shënu unë me penalltin dhe sa dytën me Mellin. Dhe më lejo të them vetëm 2 fjalë. Unë jam shpreh, jam mendu, thash parë kam thënë gjëra si kam dhënë me zemër dhe vazhdoj t'i them. Nuk di të bëj as hipokrizi, as servilizëm, por është e vetmja herë edhe pse kam shënu në një stadium plot e përplot mushën, nuk kam dhënë as edhe gjys, fymjet, shamjet. Prej tifozit Shkodran, edhe pse bëna gol ditën e inaugurimit brenda Shkodër edhe fitume, por kam dhënë vetëm respektin më të madh dhe mirënjohjen edhe duhet u kitë edhe sidomos kur kam marrë ndeshje. Kështu që gjeta ndoshta mundësinë për të falendëruar edhe herë me zemër. Patjetër. Çka? Unë kisha edhe pyetje tjera, po tash po vazhdoj pak logjikën tuaj. Natyrisht është një moment tjetër edhe ne sa po fillonim të shijonim këto lëvizjet e lojtarëve, blerje, kalimin nga edhe më përpara se po sidomos në këto vite. Çfarë mentaliteti gjete, çfarë ekipi gjete, kush ishte ndryshimi më mirë me thënë, çfarë raporti kishte Teuta në atë kohë me vllaznin? Ç'më mentalitet ishte? Teuta është një ekip normalisht i njoftun, por kur me emrin e vllaznisë. Normal, patjetër. Unë nuk shkova te Teuta për më mirë absolutisht. As për konkurru vllaznin.
për të qenë i sinqert dhe i ndershëm me veten. Para se me shku te Teuta, unë kam qenë 1 vjet përpara në Gjirokastër, me luftetarin e Gjirokastërës. Në atë kohë ish presidenti atë kohëshëm është presidenti aktual të zoti Tavo, Grigor Tavo, i biznesmen tepër i fuqishëm. Dhe kërkoi të bëte një Gjirokastër të madhe në atë kohë. Dhe pat me shku 4 shkodran, me Martinin, me Licin edhe me Nogin kena kanë të 4 në Gjirokastër. Duhet ta lidhi fije çka gjetet e Teuta për të thonë që nuk shkova për më mirë te Teuta. Qartë. Unë realisht, në fakt tash i shprehje me shumë vend, ndoshta sepse e gjej vetin në këtë shprehje. Thonë për shkodranët historikisht kanë qenë persona që kanë qenë vështirë për të lëviz. Për Shkodrës. Në kohën nga matë në shprehje, jo vetëm për sportin, për çdo gjë. Pas shumë emigrantë, as emigracion, Eksakt. Jo se kanë pas një luks, jo se kanë pas një ekonomi të mirë, nuk e di, ai ka një qyteti, nuk e di. Njëjtën gjë kam kanë edhe vet, nëse mund të them lokalist në një farë mënyrë. Normal. Plus për vllazninë e Shkodrës besoj se është një maksimale që mund të pretendojë në futboll, sidomos në ato kohë. Sot fatkeqësisht as venit pak. Nuk i tingëllon në një gjë shumë e madhe sot emri vllaznisë, aty në që nuk e njohin vllaznin, por për realitetin e tillë është. Pra, kam qenë shumë i nderuar dhe i respektuar që kam luajtur për vllazninë për këtë fanele, për këtë qytet. Po çka se aspekti ekonomik ka kanë shumë më i madh në ekipet tjera. Ç'kishte ndodhur? Pikërisht kjo ishte pyetja. Çka kishte ndodhur me Teutën që paguante më tepër? Nuk kishte lidhje se paguante më tepër. Thash unë ka marrë për të fol hatu. Për të qenë modest as sa mundem, por për të thënë një realitet. Në vitet që unë kam luajtur për vllaznin, po thuaj se kam luajtur me një periudhë shkutën, po kam luajtur për rreth 9 vjet, afër 10 vjet që luajti për vllaznin. Dhe natyrisht kam pas ofertat nga gjithë klubet, kur tham gjithë klubet, kam vënë listë gjithmonë klubet kryesore të kanë Tirana, Partizani, Dinamo, ka kanë në atë periudhë, Vlora ka kanë momente të caktuara, që në 96 me të firma piramidale, ka pasur bum etj. Dhe kam preferuar të jemi sinqert për të luajtur vllaznia. Pa çka se edhe shtysat e shumë persona kanë për të shkut, sepse më afër Tiranës, më afër Federatës, më afër synit kombëtares, më afër shumë gjërave tjera. Fakt ëndër është për çdo njeri për të veshur edhe fanelën kombëtare, qoftë edhe i sekond vetëm. Por kam preferuar për të ndajtur vllaznia dhe shkaku se ndoshta zgjat e fije që kam ik prej Shkodrës, nuk kam ik thash as për ekonomi më të madhe, as për një respekt, as për fanelën më të madhe, kam ik se në faktikisht edhe fatkeqësisht duhet të them nuk gjet me respektin të cilën në fakt e dhamë e kontribuame për as mundësi sa kena pasur vllaznia e Shkodrës. Na dal kampion, kena dalë sistematikisht në Kupat e Europës çdo vit, në kampion, finalista kupash, fitim superkupesh etj. Dhe ardhi momenti në 99-ën ku dojmë në kampion dhe realisht atë vjet nuk u paguame. Ishim shumë rroga gjanat mrapa metën apo pa marr. Nuk u paguame, madje u përbuzme. Unë jam i thirrur natyrën është e vështirë në këtë aspekte, nuk u gëres më as lekun as gjë përpara dinjitetit. Është jam i gabum, por thash më përpara nuk mund blet asgjë me lek. Dinjiteti, karakteri, zemra, dashnia nuk mund blet kjo gjë. Dhe mendova me shumë vujtje për të lëviz. Dhe shkova për të luajtur për luftetarin, thash kena luajtur 4 shkodran kena shkutje. 4 tjerë kanë shkuar në Ballsh, Astit Premçi, Ilir Dibra, Gjahysa, Volumi. Dhe po thuaj se iku krejtësisht ekipi i vllaznisë. Një ata që kishim dalë kampion, një ata që kishim dalë Kupën e Europës, një ata që i mushim stadiumin. U shpartallua ekipi. Erdhën, nuk jam kundër globalizimit, nuk jam kundër Jabanxhillekut, edhe unë kam qenë Jabanxhi që kam shkuar Gjirokastër apo në Durrës apo në Greqi apo si trajner rrugash, kjo është pjesë normale e ditëve të sotme, se në fundit duhet edhe pak ekonomi për të marrë frymën, si thonë apo familjen. Por shkaku ishte kjo, që u largova. Pra, për të thënë që edhe te Teuta nuk kam marrë lek më shumë se te vllaznia, por jam një shumë më respektuar që të jem i ndershëm dhe korrekt. I vlerësuar për një qytetit, jo vetëm në aspektin ekonomik, por thash më përpara që vlen më tepër mua në aspektin moral dhe njerëzor. Po si, kush e ka zhgrejë këtë mekanizëm të një autopersekucioni në Shkodër? Kështu ka ndodhur historikisht me vllaznin e Shkodrës. Kur tham me vllaznin, për që jam pjesë e futbollit, po flas për futbollin, por si fëmijë, si qytetari i Shkodrës, si ka ndodhur në çdo fushë, po thuaj se në Shkodër. Edhe lart ka pas problematikat e veta. Në çdo fushë tjetër, fatkeqësisht nuk duhet të jetë e tillë, por
Dhe erdhen pothuajse një vllaznik jetë të re, me djem që s'kishin asnjë lloj kontributit futboll, madje për atyne që edhe anonim kret, të vllaznia, morën 7-8 fishin e mundësive dhe rrogave që kishim na, na s'morëm as i lek, mundin djerë se në kontributin tonë e morën tjertë. Dhe kjo ishte ajo rrëpatja, si thojnë. U ktheva prapë më mas këtij kampionat jam kthy edhe herë te vllaznia, me kërkesë të presidentit Qela, por i nxitun shumë nga shokët e ekipit, nga i pjesë shokëve të ekipit, dhe që kishin shpreh dëshirën e madhe të mba thirrë hajde bana edhe herë bashkë se kena kanë ndikuar etj etj. Erdha me dëshirën më të madhe prapë me kënd të vllaznia dhe kam ndaj edhe për i sezon e gjys dhe mandej e kam mbyll në Prishtinë, në flamurtarin e Prishtinës. Ke pas lëvizjen edhe aty. Ikit e mia nuk kanë kur me dëshirë. Me qira fjala për flamurtarin e Prishtinës. Aty ekzistote në një farë mënyrë koncepti më normal për sa i përket marrëdhënieve institucionale, apo ishin akoma në fazat ata zhvillimi? Sepse si një botë tjetër, duket sikur ne afër jemi, shqiptarë jemi, po si duket. E tham me i bindje të plot që Shqipnia në ata kohë, në ata vite, edhe sot ka interes ekonomik tepër më të madh, pa fuqi ekonomike, presidentët apo klubet apo sportistët paguajnë shumë më mirë. Jo më këtë vinë otan kosovarët për lujtë Shqipnia, apo Maqedonës, po thamë se mund t'jena konkurrues me kryesorët në rajon për sa i përket pagesave. Se mos harrojmë se 3-4 ekipe kryesore kanë pagesa astronomike, 7.000, 8.000 dhe 12.000 euro. Për mos me marrë më dhe shembullin e Çanit që ka kanë 200.000 euro, a dollar, a 220 diçka tjetër. Qartë. Që i bjen 2.000 euro. Nuk është vetëm futbolli, ashtu është televizionit, ashtu i kemi disa gjëra kështu. Por fatkeqësisht ne nuk arrim për të kuptuar se si funksionon edhe si duhet prej ku fillon futbolli. Tu ka lekë paguhen me 1000 euro sportistat, por s'ke topa me bazë servitje. Normal. S'ke bazë materiale me bazë servitje, ke rrjeta shkyme. Përpos kësaj mëndaj, fatkeqësisht jena edhe thirr për të marrë komanda shpeshherë. Ne si shqiptar mendojmë se tani dina s'kena nevojë me zanën për i kërkuj. Normal. Për të dalë te Kosova, në fakt Kosovë nuk e kam gjetë këtë gjë. Pagesat për te asaj që unë edhe Grima kena kanë të dy u pagushim jo keq mirë, si më thënë, po ishin dy të veçum. Pjesa tjetër e kosovarëve ishin pagesa shumë të vogla. Por nuk mungote absolutisht asgjë. Baza materiale ishte ul sport në kohë kanë në nivelet më të larta lutë gjysa Bundesliga gjermane. Topat po ul sport, puc. Baza materiale nuk mungote absolutisht asgjë. Përkushtimi i djemve kosovarë është shumë më i madh, janë shumë më kry poshtë. Kanë më hartë ata pa. Se na shqiptarët dhe e dojnë punën shumë më tepër se na. Jo rastisht edhe kombëtarja është e mbushur me kosovar, apo edhe klubet në Europë janë të mbushur me kosovar. Absolutisht. Jo se janë më talentuar, janë shumë më talentuar në Shqipëri. Por kena pa kryt më nel se duhet. Dhe kjo është një përshtypje që më mund të marr shembull në Malzi këtu, janë me rroga 700 euro, 1000 euro është lojtar të Malzi. Thashtu marrin 7, 8, 10, 12, 20 në është në Shqipëri. Por po të shifsh ekip malezez edhe ligës dytë atje, nuk i kanë 30 topa në çantë tani se tan veshën njësoj në servitje. Kanë janë institucional, shkurt më janë profesional. Kanë kulturë tjetër. Eksakt. Një mendim tjetër për sportin. Në fakt çysh aty fillon sporti. Qartë, normal. Malezez ishte vetëm më çalosi me Milan, Arsenali tjetër me ekipet më të mëdha të botës, malezez, serb, kroat. Për shkak të kësaj kulture dhe këtij mentalitetit që e fillojnë gjën prej zeros, aty ku duhet fillojnë gjën. Absolutisht. Se na shkojmë te maja, kena shkuar 14, por pa bën katin e 5. Ne kemi vështirë shumë të ndërtojmë institucionin. Ka problem. Ne duhet me kuptuar që Vllaznia, Partizani, Dinamo, Teuta, para se të jenë pjesë e zemrave tifozëve, po edhe pjesë e basteve tifozëve, është institucion. Ta ndërtosh një institucion është më vjen keq që e them këtë punë, por në kohën e diktaturës institucioni ndërtohej. Edhe e mblidhte mësane edhe mand masivitetit, mblidhte edhe pjesët njerëzore të tij. Vllaznia kishte edhe pjesët njerëzore. Vllaznia nuk ishte vetëm futbolli, ishin 3600 sportistë. Por ne nuk ndërtojmë institucion. Armando, më lejoni që në këtë moment para se të dalim ke fotografia tjetër, të bëjmë edhe një minutë publicitet për atë që mban këtë televizion, që e çon përpara këtë televizion, edhe sidomos dy emisionet e mia, si Flashbackun edhe Heritage-in.
Në fakt, i bën të munën kompania e agjencia e udhëtimeve, është Ana Tursi, është kompania Ana Turs, e cila bën të mundur jo vetëm udhëtime nga më të ndryshme të ka linjat nga më të shumtat, ka një eksperiencë zakonisht të gjatë në raport edhe me shumë kundërshtar të tjerë, po themi kolegë të tjerë, por ka edhe një veçori të jashtëzakonshme të cilën unë nuk harroj ta them në çdo emision. Aty gjen paketa udhëtimi me çmime jashtëzakonisht të arsyeshme, me çmime shumë të arsyeshme. Edhe kjo është një nga veçoritë dhe cilësitë shumë të mira të Ana Tursit. Në fakt, shtresat e shoqërisë, ato që kanë dëshirë të udhtojnë, nuk janë vetëm milionerët edhe miliarderët, ato që kanë lekë, por duhet të jetë edhe populli, duhet të jetë edhe shtresat. Aksesi në udhtim edhe në vizita kudo në botë me anë të këtyre paketave bëhet nga Ana Tursi në mënyrë sipas meje të shkëlqyeshme. Armando, kthehemi në emision. Harrova tash, kisha për të pyet një diçka, po thash po e le mrapa. Më kujtu shumë mirë. Pa u largu nga kjo fotografi. Në fakt, edhe tregu i mbrëmshëm Armando midis futbollistave këtu, po dhe tregu i jashtëm ka një lloj ndërthurje e cila edhe kjo të bën shumë të dyshosh në veprimet e tij. Nganjëherë shohim futbollist huj, me gjithë respektin, që nuk ka një vlerë kush e di çfarë, por është harxhu një sasi prepotente lekësh. Shohim nganjëherë talente të cilët o nuk përdoren o keq përdoren, domethënë ajo që thoni ju tallavaja duket shumë edhe në këtë drejtim. Është e inspiruar kjo, ka një lloj deteksioni që do të shkojë kështu, apo me të vërtetë është rrompallëk edhe tash unë nuk kam çfarë diskutoj më. Par folme para spoteve publicitare dhe ti e përkufizove me shumë thjeshtësi me dy fjalë, nuk din për të ndërtuar institucion. Çka do të thotë edhe klub futbollit. Normal. Dhe kjo është edhe arsyeja sepse ke pa edhe po shohim për ditë dhe kena për të pa. Mediokër lojtar, por edhe mediokër trajnera. Eksakt. Fatkeqësisht penetrojnë të persona sepse klubet e futbollit thash nuk din të organizohen. Çfarë do të thotë për të organizuar? Ka dash zoti që shqiptarë nuk kena fort nevojë për me bërë shpike, por kena thjesht për të marrë modele. Formule, modele të reja. Për të ndërtuar klub futbollit, besoj të marrësh modelet e klubeve profesioniste, më me mundësitë që keti, por duhet i vesh në këto instrumenta. Klubet, për të folur për klubet profesioniste, natyrshëm që kanë një staf shumë gjanë. Jo vetëm trajningot, trajnerave. Por mbrapa kuintave janë regjizorë atje që do të thotë janë drejtorë teknik, janë skautat apo menaxherët e klubit. Një klub profesionist i mall natyrshëm që ka skaut për zonën e vet, që do të thotë po thojmë për qytetin e Shkodrës. I bën skanerë. Bravo. Ka për rajonin, po thojmë na është deri në Lezhë për Veriun, po supozojmë, po marrim emrin e Shkodrës. Mëndaj ka për gjithë Shqipërinë. Mëndaj ka për malin e zinë vetin, ne nuk e kena këtë luks. Po një klub futbolli shqiptar të mos ketë një menaxher të vetin. Kjo është e pallagarishme, shpenzojnë qindra mijë eurosh në sezon. Dhe një trajner vend në hallin e dilemën e mallit fort, mi marr lojtarët me telefona. Fatkeqësisht janë bërë shumë menaxhera, gjithkush prej rrugët janë menaxher thotë. Edhe më shumë janë bërë si call center, më mirë me thonë, që thjesht lidhen me një person tjetër, a gjeni adresë në internet, so që ka prej Afrikët, a prej Brazilit, a prej Malizia, vetëm thonë, a ke qefë se ta bion të edhe nxjerrin bashkarisht lekun. Vllaznia të Tirana, ai bën vetëm transportin, vjen ty, ta bjen aty, ta lën derë dhe mirë pashim. Kohët e fundit kanë rënë dhe hileve, nuk tentojnë as mi prunë prov sportistat. Unë e kuptoj që do të thotë mos mi prunë prov. Unë kam qenë sportist, unë nuk kisha dashur me shku në prov. Në fakt i futbollisti i mirë me emën, me karrierë nuk vjen prov. Kërkon botë. Pra duhet personi në klub që të njekon sistematikisht gjatë gjithë sezonit hallet e problematikat e ekipit, në bashkëpunim me trajnerin natyrshëm, do të ulet drejtori, menaxheri, do të shohim pikat ku çalon ekipi për t'i plotësuar. Do duhet të vënë lëvizje me drejtori, së bashku me menaxherët e klubit apo me skautët, t'i çojmë si dën, për gjetë dhe për t'i njek vetë me sytë e tyne lojtarët. Jo nëpërmjet DVD-ve që montohen si kanë qef, por duke njek me synë e tij
Është shumë e thjeshtë për shku në Malzi 10 litra naftën, apo për shku në Kosovë Jo, më këto shkojnë 20 larg litra shumë. naftë, kuptimin e kësaj, Të për ta shumë njeh larg. një lojtar, 3-4 ndeshje për të krijuar një ide se kjo është gjendja momentale, se edhe ndeshje mund të jetë dita më e mirë e tija, ose mund të më kanë më e artë, por është një lojtar i shkëlqyeshëm. Pra duhet krijosh bindjen e plot, mandej nuk ke nevojë për provë dhe e bjen investon për të. Dhe thirrët janë të vogla. Nëse të ke për të marrë me celular, me telefona, me menaxhera, pa prova, ja pa kaluar top dikur, eksperienca edhe kohën që kam kanë sportistë na kanë ardhur mediokër. Kanë ardhur dhe kanë ardhur lojtarë që s'dishin as çfarë është në futboll ku i bishin gisht. Gisht, normal. Më një lojtar një Simo ka pasur për Gjirokastet me ngjyrë, ka luajtur Vllaznia, ai s'di të gjë çfarë atë, unë isha zëvendëstar në kohë të Vllaznia. E mora thjesht si shembull për të plan me kuptuar se si kanë ardhur lojtarët, edhe si vinë për ditë. Kanë ardhur me bark guzhinjerit, kanë ardhur të dëmtum, pa tregu, sepse nuk i bën as testet mjekësore sportistëve. Të vjen një lojtar i dëmtum ty, dhe ti e paguon 3.000 euro, 5.000 euro, ekipe tjera 7.000, ku diun se sa. Edhe del 40 vitet e para, tretën më ndaj ose ndeshjet parë bën të miksu për plas me dikën natën e mia. Kur shkon me vizitu, me fut në rezonancë dhe del dëmtimi i vjetër. Normal. Tipikisht. Kështu ndodhin gjërat thash sepse nuk kena një strukturë. Në vend që me pagu një person, e para herë duhet vëhen profesionistat në një klub futbollit. Pra, profesionistat do të thotë patjetër stafi teknik që bëhet pjesë prej trajnerëve dhe kolegëve të tij, dhe një drejtori teknik profesionist i aftë, që të ketë lidhje, integritet, por edhe personalitet për të ullë dhe për të diskutuar me sportistat për një figurë me integritet, me personalitet, me emën sportiv, natyrshëm, kur tulet i sportist, thotë jam të ullë me filanin, dhe matet për të diskutuar dhe është i bindshëm. Kur tulet një person që anonim, normal. Tu aminum si më i madh. Eksakt. Dhe thash ky menaxheri, mund gjillen lekt, mund të heken nëse paguën sportistë apo firët janë krejt maja, blemje ka 10, blemje 12, blemje 8, blemje etj, janë tanë me miliona lekësh. Atëherë bën 6 blemje, por lekët e një sportistit ne pjekti menaxherit se të kryejnë punë. Normal. Dhe ke për të blerë lojtar shumë më të saktë se blen. Sa është minimumi dhe maksimumi i këtyre blerjeve, sidomos këtyre lojtarëve që vijnë kështu nga periferi të Afrikës, Amerikës Latine apo diun. Varet se si vinë, në çfarë hallit vinë. Di që lojtarë afrikanë, për shembull, mund të na shembullin e Jamesit, lojtarit i cili është Korça, ka kanë të Laçi dhe kanë pas fatin e punuar me të 10 gjys të Laçi. Lojtar me cilësi shumë mira, futbollist i talentuar, por që i di që ka ardhur në ballsh me shifra që nuk më rënë as mua as kërkon për të thënë shifrat e tilla, po për të thënë thjesht, po më thënë me hunger book. Të merr. Më marr të Laçi me shifra shumë më të mëdha. Normal. U bërë lojtari po thuj se sulmuesi më i rëndësishëm, u dyfishu paga edhe periudhën që i shon të Laçi. Dhe mandej ashit me një shifër nuk është sekret, por di që ashit apo publikon tanë mediat shqiptare, di që ashit më duket për 140 milion mandej te Korça. Por në fakt në përgjithësi vinë me shifrat mëdha. Sidomos të kohët e fundit, thash, gjëra që më vjen keq, sepse ka lojtarë, po ka edhe trajnerë të huaj që i vinë, sepse mendojnë ala Shqipëni në xhungull dhe thonë që akulloj me lujt Shqipëni. Në fakt nuk ka akulloj, është shumë vështirë me lujt Shqipëni. Falë edhe se pikërisht është edhe një xhungull, po xhungull me probleme të falë edhe nivelit, arrit për mendimin tim vitet e fundit. Jam kot edhe sukseset e futbollit janë dukshme, si në arenën e klubeve, diçka kanë rasti i Kuksit apo edhe i Kostë, është më së miri, po vazhdon rrugën e Kuksit, po që edhe Manel, po kështu edhe i kombëtarë shqiptarë, pjesëmarrën europian nuk kanë ndonjëherë, normal. Shkak i zhvillimit të futbollit. Por vinë thash në këtë mënyrë, duke shfrytzuar pa dijenin, amullin e klubeve shqiptare, mos njohurin, mos personat e duhen adapt për drejtu klubet. Rrëmpallën teknike dhe administrative. Vinë se s'ka ku i marrën ata lek, vinë i marrën ata lek. Eksakt. Po si adhaj mujt herë edhe në gjysh, aja të pi kafe në shpit vet, ti i detyruar me ja çu tan paret në bank. Normal. Edhe jo pak raste, po thuaj se janë të përditshme në futbollin shqiptar. Qartë. Ermal, kalojmë me tjetra. Është mos e qartë. Këtu je me Etnikos, e? Këtu jam me Etnikos Perje, në Greqi. Edhe bukur, Etnikos. Domethënë etnik. Është klubi më i vjetër grek, siç është Vllaznia krijuar në Shqipëri, ashtu ishte Etnikosi i Perjas në Greqi, në Superligën greke.
Por mund të bëj një barazim, një shkrenjë barazimit, ndoshta me vllazninë e sotme. Por uroj Zotin që mos ta ndjekun ethnikosin, sepse ethnikosi mori për të poshtë për ditë më tepër, kur kena ikë na di që e kena lënë Super League, por që ka rënë dytën të shaderojnë duket në tretën, kështu që nuk e uroj Zotit që të ndodhin kjo gjë me vllazninë dhe nuk e mendoj kurrë se mund të ndodhi me vllazninë kjo gjë. Por thash ka një ekip me emrin shumë madh, me shumë tifoza, por që kishte probleme të mëdha financiare dhe kishte një president me problematik. Ku nuk gëzohet respektin e tifozërisë absolutisht, por edhe ambienti sportiv grek. Sikurse në ata vite bëhet fjalë ty është sezoni 98-99 sa kena dalë kampion me vllaznin, po atë me X bosh me Grimin, që atë vjet në fakt po të bëmi i kampionat perfekt. Dhe rastësisht kishim rënë sy menaxherit grek, për fat mirë i martuam me një tiranse. Dhe bate rolin e menaxherit dhe kishte marrë pa disa ndeshje tonat dhe kishte kërkoi dokumentacionin. Tu është më një natë dimnit për diftu peripecitë të lëshet. Por në atë kohë futbolli grek ishte problematika të mëdha, vetëm 3 ekipe, 4 maksimumi ishin korrekte me pagesat. Atëherë ishte Olympiakos, Panathinaikos, AEK-u, edhe Mesadion, Arisin duket të kanë ekipe që kanë korrekte. Arisin Selanikot. Pjesa tjetër ishte banzoti mirë kur ju tek të presidentin me dhënë lekt. Si çdo shqiptar edhe në dëshira madhe për tik për të provu forcën, mundësit, anër për të luajtur futboll në perëndim natyrshëm dhe shkume, por si çdo shqiptar pa ditën, pa menaxher, kuptimin e kësaj ishte i menaxher grek, shkume për ekip tjetër për Apollon të Athens ku ishte një president i Apollonit Athens, ishte edhe presidenti i Federatës Greke, Alamanus u quajtën atë kohë, ku aderohet edhe Fortuzi në atë periudhë te Apolloni i Athens, po në fakt na doli përpara në aeroporti i Ethnikosi, pra ishte një farë mashtrimit që në sekondat e para të menaxherit për përfitu ai dhe si përfundim shumë kokforcinash apo korreksinash si do shujet të games edhe teme, nuk pranume për të rënë shifrat të cilët pretendohet për të ra. Ja mojt me stekën i fije në Elvetit, kuptimi që s'kena orë për buket djath nësi i thojmë në Shkodran atje. Buket djath hajmë shpiton, kena orë për përvu tjetër gjanë, një nivel tjetër. Dhe në fakt kena ba kontrata, po thuj se kena kanë shqiptarët më të pagumë. Përsa i përket ligjërisht me letra. Kena ba kontratë 2+1, 3 vjeqare. Por gjithë shka shkru me në greqisht, thash pa përkthys, pa menaxher, një tub letër që unë sot i rujt prapë në shtëpi. Shifshim shumë zero atje mrapa. Pa ditën, hera parë që delshim në kokën kanë kohë të vështira, jo vetëm për ne, por për çdo shqiptar është djeg. Nuk do të them se kena kanë na 2 budallëjt, por i ka ndodhur çdo shqiptarit në ata periudha. Dhe ashtu shkoi. Edhe në ekip me probleme, pa pagesa që një vjet e sa, ikme mas 6-7 muajve ikme krejtësisht, 11 që parë, kena pasur një kombëtares Kamerunit, Joe Bale, mas për aty ka shku ka luajt në Wolfsburg në Gjermani, për disa vite, kena pasur 2 brazilian, 2 lojtarë të kombëtares greke të vjetër, që ishin perëndim tyne të elan sportin, por u banin edhe 2 tjerë, mos i kena ikna dhe njëri prej tyne është Mihali Kapsis, që shok e joni, mik e joni ala, ideali i shkëlqyeshëm i mrekullueshëm, i cili doli edhe kampion Europet me Greqinë. Çfarë dallimit kishte, çfarë raportit pat në lojë, kam fjalën tash nga në fakt kam meti fije çuditshëm, me të them drejtën, ne. Për sa i përket baza dhe materiale organizimit, klubit, luksit etj, nuk duhet vënë diskutim se atje edhe lagjit i kanë një ekipet profesionistë të futbollit. Por më ka bën fije çudi mënyra se si e mendoshin futbollin grek, futbolli grek. Thash 4-5 ekipe kryesore që ishin duke fut pak edhe paukun e Selanikut në atë kohë, ishin ekipet e cilët kishin ajkën e futbollit. Ishin lojtarë të ardhur edhe prej Barcelonës në atë kohë, që i bleshin, pra këtë forcë e kishin Olympiakosi me paukun, me Panathinaikosin. Po aderoshin lojtarë shumë cilësor, Protasov në atë kohë ish i famshëm i lojtarë i kombëtarës rusi i famshëm etj. Përveç këtyre 4 ekipe, thash 5 maksimumi, pjesa tjetër lushin një futboll kudion, viteve 20. Unë për shembull ishte fizikisht keq, shumë fizik, jashtëzakonisht fizik.
Unë kam qenë futbollist, kam luajtur organizator të jetën time, mes fushor që janë organizator. Aty në fakt ekipi që shkova lushin 2 stopra. Në qendrën e mezit fushës. Pra kishin stoprat e vet, veshin edhe 2 stopra përpara. Nuk doshin lojtarë që lushin bukur me topin, teknikisht, inteligjenta, pas i bukur, doshin vrap për plasje, dal ka dal. Përveç asaj kishin edhe një mentalitet tjetër që na u kërkote prej trajnerëve dhe për atë periudhë që na kena rrugat e trajnerëve. Tret parti ishin grek dhe kishin po të njëjtin mentalitet përveç të fundit që erdhi trajneri i Evertonit, Howard Kendall. Në atë periudhë kërkoshin një mënyrë mentalitet lojet man to man i thoshin ata. Në gjuhën greke, man to man që i thojnë anglisht, markim 1 për 1 si i thojnë. Pra ato thoshin, unë kam përball Besin, sonte dhe kam punë me Besin. Besi nuk duhet me lënë, se më vjen lojtari tjetër ku i muhen edhe mos mi dalë para ti nuk më thot kush gjam, ka përgjegjësi ai. Në fakt futbolli nuk duhet luajtur, kur vjen rreziku duhet ta delësh përpara, duhet të lesh pa diskutim. Ishte i fije e pa logjikshme për mua dhe shumë fizik. Duhet të them edhe stërvitja ishte shumë e vështirë, shumë e rëndë. Shumë e rëndë për ne. Më në sallë forcet kur hishim për të bën 2 herë ditë që i bashim ditën e forcës e kishim ditë martën përgjegjësi. Peshët që në veshin ne ishin pa mujtë në për t'i qu për mu. Tu nuk ishin punu me atë regjim stërvit shmerijet. Sikurse ditë thamë që shkumja mujën e porë ka kënë nuk kam për të harru deri des. 50 temperatura në Athinë. Dhe ishin 2 javë pa fillu kampionati. Dhe u qoshim 4 nadjes. Me la faqet me hangri ka shat bukë dhe në 5 në fillot e se vitja parë pa dalë drita. Për me ika saj temperatura dhe të maja. Me bo ngarkesën më të madhe dhe fizike, si me thanë. Më 10 sahat i bashim prap një seancë tjetër, paradites. Teknike ma tepër. Ma dhe mas ditja në dark volë me drita për fresk prap ma shumë me lojna e tjere. Pra do të thamë ka kanë shumë stresuse dhe për një muaj e gjysë po thuj se nuk kam vunë gjumë. As drek, as dark për temperaturave tjesë zakonshme. Një ndryshim radikal. Nuk u mopsha as me frymë, sa që në testet fizike ma i mëm kretë mirë kur i pat me bate qendra e grumullimit kombëtares greke, ku do të plotësohet çdo kartel. Normal. Dhe ati nuk banë testet si këtu që hëtë banë të mek se i bame, thuj që i kam ba. Ati e banë testet edhe në përgjësia shumë maja, sepse këtë bëjmë me shnetin e me jetën e njerëzve. Po. Dhe çdo gjë doli mirë muskulatura, çdo gjë si problematika se gjë me zemër, ritmi i zemrës të rrahit nuk ishin mira. Çuditje edhe mua. Tha ki pas një probleme, absolutisht kur i thash. A keni bën vizita? Po atjetër i thash që kena bën vizita. Unë tash kam marrë prej Kupës së Evropës, luajmë atëherë, luajmë Champions League me Dinamon e Tbilisit në Vllaznin kur dol me kampion. Dhe po çka ke, kam i them se nuk fnejtesh i muj, i them vetesh, për temperaturë, atëherë kemë marrë tha prap. Edhe në fakt përkoj mas 2 javëve fillot e kampionati rënë pak temperaturat, i bana 2 ditë pa fillu kampionati, edhe herë të zemrës edhe dola krejtësisht në rregull, dhe më thënë, po du të thamë që nuk kam bërë të harru kur atë zetë. Si eksperiencë që do t'i kaloj, është një eksperiencë që në fundit tash që besoj që po flet, nuk e flet me një, nuk e mendon si diçka të keqe, patjetër mund të jetë po, diçka e mirë. Për po sancë ekonomike të thasë që shku me mendim tjetër, me baj karrierë tjetër, por thëmë drejtën jam këna që jam në një shumë i vlerësuar. Normal, pa tjetër. Në Greqinë atë periudhë. Ja vetëm prej tifozave, por edhe prej lagjes ku jetoshim. Moskatu quhet lagja, është afër Faljero, që është stadiumi i Olimpiakos, sepse na ishim 2 ekipe bashkë të Pireut. Si Olimpiakosi edhe Ethnikosi ishin bashkë, se me thënë Tirana, Partizani, diçka tillë. Janë derbi që bëhen midis qytetëve. Në tillë ishim edhe. A mësuat greqisht një fjalë? Lëçut një fjalë? Kuptoj mirë, flas pak, por në fakt kam folë më tepër anglisht. Sepse fillimi ishte e vështirë, për një muaj u duhet të thohet e veshi pak me gjuhën greke, por është një gjuhë shumë e bukur dhe tham drejtën kam nostalgji. Normal, patjetër. Çfarë sa harroj kur është muzika greke që është pjesë e emi tashmë. Patjetër. Buzuku. Normal, patjetër. Normal, kalojmë këtë tjetra. Këtu kemi s'po ndryshë që këtu kemi një pjesë të glorias, këtu kemi një pjesë të fitoreve të mëdha me një ekip. Këtu jam trajneri i Kuksit. Me bëhet një telefonat në 10 darkë diçka tillë, bëhet fjalë në 2000, në verë të 2012. Besoj. Jemi sakt.
Më thot mu e qoj telefonin 68 20. E numër e njoftëm. Kuptimin që 20 atë atë kohë nuk ishte kollaj për t'i pas. Ashtë do tjetë në një ushëdi rëndësishëm atë. Unë atë kohë kisha kënë 3 vjetë zëvën stranja me vllaznin me presidentin Fusha, Walter Fusha. Ma dhe 1 vjetë drejtori klubit dhe veçanti i Akademisë Vllaznis. Dhe ardhi bashkia në atë kohë dhe na qiti roje parkingut. Në periudhë. Çdo gjë, pa pyet çka ki bën, çfarë është bën, çfarë arritjes ka pas Akademia, klubi Vllaznia, thjesht duhet hekta se duhet me fut njerëz tonë dhe ashtu u bën në fakt. Dhe me bjen atë natë mu një telefon, më thot mu përshëndetje filani po, i tham, unë thot jam Safexhici, thot. Në fakt me shumë respekt, nuk e kisha një. Jam presidenti i Kuksit, thot, isha pas dëshirë për të taku pak me ty, thot, ma kanë rekomenduar emrin tanë, thot, a mund takona, nesër në Tiranë, thot, a mund vesh. Është orarin të rrajnë, pa mundet, më kënë ka nëna paradite dhe shka tillë. Ata momentet e parës isha çfarë përgjigjet me i dhanë. I thash po atjetër, dhe po vi. Miru takoshim nesër. Myllim, thot bashkëshorti, thot qa është, tham veti shrishtë më. Kuksi, po që duhet me Kuksin, më thashun, se disha se ishte në Super League, ishte kalu në Super League Kuksin në kohë. Në fakt ashtu, bon shkollë për respekt. Në fundit një njeri të regon një interes për ty, duhet ta falemnderosh. Mandej punon, s'punon është çështje tjetër edhe punë me te. Shkova për të taku të ora tabak, faktikisht zyrat e veta, kryesore, dhe më thot që isha pas dëshirë të jesh trajner i Kuksit, tullaj. Thash unë prej herë më thash këtë trajner, unë nuk disha gjë as çat fliça, as çfarë pazarit basha, as sa të kërkosha. Dëshira nuk ishte absolutisht me ikë për i Shkodrët. Dhe më thot mu, sa kërkon ta, muj. Shumë zisha gjë, sa merri trajner, as sa vlen i trajner. Në Shqipëni, ku dishëm, isha krejtësisht jashtë i realitetit, isha i fokusum të puna këto, i kënaqem me ata pak lek, por afër familjes e njerëzve të mi, qytetarëve të mi, dhe kaq. U tentosha me hup muhabet, me shty muhabet, thjesht me mendu që ati kthej përgjigje këtij. Se kërkonte aty për aty? Po aty për ta falemnderu dhe për më kthy mrapsht aty. Mos më marr me këtë punë, si i thënë. Ai tha kam dorë, tha më kanë pyet ta shumë, tha kam dhënë fjalë mira. Kam pas mundësinë më dha shumë emra të njohur në futbollin shqiptar me zgjall këtë, nuk du tha du njerëz serioze djem të ri që kanë dëshirë me punu, tha më kanë thënë filani tha. Po që hap gojën tha sa kërkon tha me dal nesër në serviti, tha po çu prit më herë thash me çu në serviti thash. Ashtu u bë, ja futej shifër vet, në rregull tha fillai burri buhet, se u pranova ta disha. Tipike. Dhe ashtu u bë. Më tha mua të shikoj ke stafin, tha mua ke staf tha. Se këto tha kanë tha kështu kategorisë dytë, tha të Kuksit, tha me kalu tha kohën, tha të duhet më në shokën e një Super League, tha kena ambicie të tjera, dëna me ndërtu ekip serioz, tha ana financiare nuk ka për të mu etj. Thash, po mendoj thash, mam nep kohë deri nesër, shkoj në Shkodër ti mendoj thash njerëzit ti po më kërkoni thash një tesh unë s'dita gjë se po ti mbani trajneri thash po kanë në kuptimin e kësaj thash të ne pak kohë të paktën. Dakor të mu, hajde nesër dhe më di thotë cilë janë personat. Ashtu u bë vi, kontaktoj me shokun e mikun tim Venir Danin, trajner e portierave. Një eksperiencë shumë të madhe, kontribut të madh edhe si futbollist, jo vetëm i Vllaznisë e Partizanit, por edhe i kombëtares, edhe si trajner punu disa vite me Vllazninë e Shkodrës, por edhe me kombëtarët e moshave të U17 në Federatën Shqiptare. Por edhe mik i jemi natyrshëm dhe po është arsyeshme për t'ia propozuar atij si trajner. Ndërkohë po kërkoshim me gjetë me një kolegun tjetër. Shumë s'mund të them kolegu tjetër, mendja ishte e të dy për t'i bëj propozim, por mu dukte i fije i pa mujtë ndoshta edhe i vështirë për t'i bëhet njerit e Satrakiqi, profesorit historik të tonë brezove. 40 vjet me Vllaznin gjithkund. Dhe besoj se duhet falemnderuar shumë këtë qytet atij personit. Por mu dukte i fije vështirë sepse mosha e tij ishte e vështirë për të vizë. E thirr me telefon, ashtu u bë, ja propozuam kur e pranoj me kënaqësi, në fakt mu habita i fije. Po për mua ishte edhe shumë e rëndësishme, jo vetëm po ishte lumturi sepse realizohej. Por edhe emri i tij, sepse kisha kur çat prezantosha. Dhe ti u bë ashtu u bë, shkova i prezantova, më tha nesër që i treshe e mirë, Dhe kështu u bë në fakt. Fillimi ishte shumë i vështirë, të kalojmë direkt te tema mos pa me minutazhin.
Ishte shumë i vështirë, ekipi ishte pothuajse i bom prej ekipeve, prej sportistëve të cilët ekipet e tyre kishin rënë prej kategorijet. Ishin një 4 lojtarë, 5 lojtarë ishin prej Dinamo që kishin rënë prej kategorijet, atë vjet. Po kështu edhe lojtarët komës të rënë prej kategorijet. Gati si mercenar. Dhe duke marrë lojtarë të cilët kishin dalë jashtë lojet, po thojmë në ekipe të tjera kryesore. Dhe kështu në fakt u bën ekipi, pra ideja që qëllimi ishte ta bëjmë 15 çeherë që me e fillu kampionatin. Me lojtarë që kanë një farë eksperiencë në Super League, se s'mund të lush më me nivele tjera. Dhe ashtu u bën, gradualisht më pat me fatin të merrshim minutat fundin e Allmuqen, zbashut me Biskup, janë të dy, njëri Allmuqa të Tiranës, ish lojtar i Dinamos, i Skënderbeut, të lirë Skënderbeu e mori presidentin atë kohë, me shumë konsiderueshme. Sikurse edhe Biskup, edhe i lojtar kroat i Skënderbeut, Lalla i lirë. Ndërkohë erdhi edhe dy lojtarë, njëri malazez prej Tivarit, Marković i të shëmojmë stoper, dhe tjetri ishte Popović, një lojtar sulmues serb shtatnal shumë i madh. Si thash më përpara me telefon merre, në fakt stoperi Marković nuk ishte për ne dhe nuk luajti pothuajse as edhe një sekond. Faktën ishte i pa nevojshëm për ekipin atë kohë. Ose Popović i pas vitëm, luajt në Indonezi, më duket mujt e fundit, shumë mi pesh, por ata kishin firmuar ba kontratat dhe jo me pak lek. Me pak fjalë ishin pjesë e ekipit dhe nuk ishte ka t'i qoshe, ishte detyruar të punoshe, ta priçe kur gjatë gjendjen fizike, kur do dobësohet etj. Pra fillimi ishte shumë i vështirë, plus që ekip i pa njofte njëri me tjetrin, thash për të kuludu. Dhe javët e para di që kanë 3 javë 0-0. Pa të më thu një rekord. Në futbollin shqiptar nuk ishte ndonjë herë që një ekip 3 barazime dhe 3 jetë 0-0. Ishte hera parë nolte me Kuksin. Nuk bashit, po dhe nuk pësoshit. Bravo. Pa kishtim shumë vështirësi për të shkuar te goli, thash. Me zi kolevdohesh, me ditë. Fituam në ishin e 4, u vënë diskutim, pothuajse u shkarkova me thanun, zbashkut me stafin, prej presidentit, sepse ishte shumë kërkues, thash nuk presin. Gjatë cilën edhe vazhdon ta dëshmojnë, ekipi kërkon fitoren çdo ndeshje me çdo kusht, në presion, në farë mënyrë. Është e mirë sepse e mon ekipin e karikum në tonus, por futet edhe një presion dhe një stres shumë madh ekipi. Dhe aty nuk bordi drejtues, zëvendës presidenti, një kryetar i bordit, në atë ku ishte deputet i PD-s, i cilën Flamur Hoxha i thoshin, dhe nuk ishin dakord bashkë me kryetarin e bashkisë atë kohë të Kuksit për shkarkimin tonë. Drejtor kishim Suleman Sarove. Dhe nuk ishin dakord nëse hek tha filanin, tha Armando, tha atëherë se janë asnjë më pjesë e bordit dhe drejtimit. Në fakt ashtu u bë, u lodhi fije kohë, fituam me Mimi Hall dhe me lojtar Mangut në ishin e katërt me ballshin 1-0. Dhe aty mandej në fakt nuk u lal me më. Filloi era epoka e Kuksit me fitore, me rezultate fantastike të pandonume. Aty ku shefi grumull njerëzit kala jena me Tiranën 4-0 për kupë. Absolutisht. Duke fituar me rëndëjash dhe arritme të rënditena në vend dytë në kampion Shqipënijet atë sezon dhe mor me pjesë Kupat e Rosë për herë të parë një ekip shqiptar në historitë të futbollit shqiptar që kalon 3 ture shkon në turin e 4. Dhe bjen mush arkën e buxhetit për rreth 780.000 euro diçka tillë mos e gabosha prej drejtave televizive dhe prej kalimit të tureve. Gjatë cilën nuk e ka bën kërkush, edhe sot e kësaj ditë, vetëm Skënderbeu i është barazu apo ka kalum duket një kohin grupe me fatin e madh sepse tashmë që me Kuksin ekipet shqiptare nuk losin më në tur të parë, po hin direkt në tur të dytë. Losin kurse Kuksin atë kohë kanë hinë në turin e parë, na kena pas një ekip estonez, Flora Tallinn. Atje barazu me 1-1, ndërsa këtu me Imi Hall me vujtje 0-0. Kalu me turin e parë dhe turi dyti ishte me Sarajevën, jam minimal i futbollit. Normal. Shumë e vështirë për të kaluar me kualitete shumë mëdha, me një buxhet stërb mall. Fitu me 3-2 në Tiranë. Dhe se ndaj ishte i bashkë me Stafa, se s'kishte ndërkohë se kishte bërë stadiumin. Ndërkohë në Sarajev u nda me 0-0, por nuk di çfarë tham, mund të kem firu ose mund të kem hub disa vite jetë. Normal. Për stresit, pasi ishte shumë e vështirë, ishin shumë kualitet, shumë më anel se na. Qartë. Ti jena korrekt. Hupen edhe penall priti portieri jon, kaluam në turin e tretë, mandej me Metalurg Donetsk.
Një ekip LA që kishte $20 milion buxhet në sezon bëhen fjalë, ku kishte $2 milion u paguhet vetëm sulmuesit e tyre në spanjol. Lojtarët kombëtarës Ukrainës, mëllaj shitën edhe në kampionatin francez e tjerë. Fitu me 2-0 në Tiranë, hup me 1-0 atje, po hang me golin shpejt. Hang me mos u gaboshën në minutën e 57 diçka tillë. Dhe imagjinojë të shti, po të pësoshim edhe golin e 2 me i lutar mangut, në doli me të kuqe, po të pësoshim edhe gol tjetër, 0 ishin shanse për të kualifiku. Stresi ishte i pa përshkruar, por kur ka vëshullu Bilbyli, kalu drejtore ishte një gjë e pa imagjinueshme. Fantastike, papa. Sa që më ditë, ndoshta më nala pak, por kam shumë mresë dhe shumë emocione. Po jo, pa tjetër, pa diskutim. Di që jo vetëm kuksiant, po di që tanë Shqipënia ka nalt ora nëse më flasë. Po tjetër, ashtu është. Me të regojnë miqtë e mi gazetarë të Tiranës dhe Frimet Asani me tjerë që kanë qëllullën dasëm në Tiranë, ku e nalë po hi nuse me dhandrin, që ishtë tu po në isha direkt në internet live, dasmort. Po për eshtim, po dikush me celular, dikush me nej laptop marrë me veli. Ishte jashtëzakonisht. Për të interesu në Donetsk, se si shkon ekipi. E pa besueshme. Dhe mos i ka marru që ka kualifiku Kuksi, bërhoritjet ma shumë se për nuse për dhandrë, kanë hi nuse e dhandrë. Turi fundit më dhe në ra fatkeqësisht me Trabzonin, me lojtarët kombëtarës franceze, ish futbollistat Chelsea, kombëtarës spanjolle, kombëtarës turke, me buxhet 80 milion eurosh, pa mujtën për të kapë, por me dy ndeshje shumë dinjitoze dhe jam shumë krenar dhe i lumtun për atë periudhë të Kuksi. Si e definon atë jo thjesht suksesin, suksesin me Kuksin. Se dakord, e kuptojnë koha, momenti, presidenti, Armando, Aveniri, profesori ndjerë, ai kryetari bashkisë që thoni, ky deputeti, vjen një moment edhe mblidhen disa gjëra për të bërë mundshme me sanaj një lançim. Por përgjithësi një ekip pa emër, insignifikant po themi, i pa rëndësishëm, kështu që vjen në këto pozicione, këtë lloj eksperiencë dhe këtë lloj dhe arritje, se ju keni pas arritje të jashtëzakonshme. Si e përcakton, si e definon çfarë emri i veni? Spari duhet të thojmë se Kuksi ka në krye një president shumë ambicios. Normal. Për te jonës financiare, natyrshëm që s'mon, absolutisht. Madje është e bollshme. Shpeshherë dhe egzagerume për individ lojtar të caktuar. Këtë periudhë, jo periudhën që kam drejtuar, periudhën që kam drejtuar kanë qenë 3-4 lojtar me shifra të mëdha atë kohë, pjesa tjetër kanë qenë me rroga edhe 700.000 lekë, edhe 1,5 lekë tjetra. Po nuk ka kanë Kuks me ekonomik se kanë qenë hapat e para, po thash një person ambicioz me një grup shoksh po kaq ambicioza, me dëshirën e madhe dhe me dashninë e madhe për të bërë diçka për Kuksian dhe për Kuksin. Normal. E kishi këtë vetë, se kjo ekziston pa tjetër. Me krenarin, mos harrojmë me krenarin edhe Veriorit, që kur dënë me e marrë diçka për si për ndurë, dënë me i dalë dhe Kuksianit. Kuksianit mos mu kurit. Eksakt. Dhe u banen shumë faktor bosht, më dhe duke zbrit ma, kjo është bërthama, piknisja, natyrshëm. Normal. Mbështetja, suporti, jo vetëm moral, por edhe financiar, por mi gjitha thosh objektivi, dashnia dhe krenaria për të bërë diçka të madhe. Më dhe zbret ma poshtë të personet e duhën profesionista, që isha drejtori teknik në atë kohë ishte dhe Sulejman Sarova, për të kalu të stafi i trajnerëve që qishim në tre, thash, dhe më dhe për të gjetë dhe ku për të krijuar bazën, ndoshta jo shumë cilësore, por më dhe duke tentu, duke kap, duke interesu, se kusha lojtar që jetë Lind Skënderbeu, lirshëm atë ta marrim na. Kjo nuhatja në menaxhment, eksakt. I persona profesionista me integritet thash, me njohuri, me lidhje. Dhe kur them të me lidhje nuk e kam fjalën për lidhje të pista si shpeshherë mund ta mendojnë kush apo jo, me lidhje që peshojnë edhe që lidhje do të thotë me njoft, me pas kontakte me klubet, me homolog tuaj, me menaxherë, me njerëz të tjerë dhe për të marrë njerëzit e duhur për të plotësuar grupin dhe ekipin. Dhe korreksia në pagesa ka qenë maksimale, e jashtëzakonshme në periudhë, premiet kanë qenë shumë të mëdha, kërkesa llogarisht pa që madhe, do të ecin puna. Edhe s'ke nevojë të thush gjatë tjetër. Është një periudhë e mrekullueshme e jotja. Patjetër që në të gjitha këto që theti, je edhe ti aty sipër. Në fundit ta shokzoheshin duke në hava edhe trajneri. Te kjo këtu në hava që thuti pjesa këtu në mes, që jam me xhopzi,
Këtu jam kthy mos i ika prej Laçit, mos i ika prej Kukësit. 3 muaj mbrapa shkova në Laç, në verë. Që ta shohim. Dhe shkojmë me lut në Kukës, morë me barazimin dhe tifozët e Kukësit në shenjë respektit. Supersporti duke marrë intervistë mas neshës direkt, këta vinim kapin mrapa dhe të më çu hopa për pjetë. Fat ka kanë edhe gjest shumë emocionues, dhe kjo me thënë drejtën, dhe realisht kam kujtime shumë mira, po dhe shumë respekt për atë qytet dhe për ata tifoza. Dhe kur kam shku si kundërshtar edhe me Laçin, por edhe me vllaznin, kanë dorë Turkit, kanë bërë dhe kanë tregu një shenjë shumë mirë njohet Karshime, gjatë cilën edhe unë e ruaj për ta. Patjetër, pa diskutim. Normal kalim këtë tjetra, se besoj se do t'jetë Laçi, po këtu apo jo? Këtu jam me Laçin. Normal. Direkt atë vit fitojmë kupën e Shqipërisë. Në ditën atë katërtit në kampionat, me një kampionat shkëlqyshëm. Dhe bëjmë një ndeshje që unë mund ta quaj me shumë krenari, por edhe me bindje të plot, kushdo që e ka pa këtë ndeshje, finale me Kukësin, më vuni fati apo ironia fatit përballë Kukësit, ish ekipit tim që isha i vjet përpara aty. Më vuni finale me një Kukës shumë herë më të fortë në përbamje, më cilësor se që kisha lanë. Me Pejiqin, ishte Hasani e doni në kohën gjendjen në ditët e tij më të mira. Dhe me por Laçi e ditë kushdo që e ka pa ndeshjen, ka bëjë ndeshje model. Për model futbolli, sidomos edhe golat, kush i ka pa ka një kënaqësi shumë madhe, gola perfekt, Kopa Shëropet më mirë me thënë. Jo më mirë me thënë, po është e vërtetë, bile rradhi shef, sidomos goli i dytë, një kombinim standardet e jashtëzakonshme. Po edhe ndeshja ka qenë shumë e bukur, shumë e luftuar, 1-1 pjesa e parë, 1-0 për ne. Velia i bën gol. Një futbollist edhe që kam një respekt jashtëzakonshëm, kam pas nderin e fatin për të punuar, ma djalë, për i Beratit. Profesionist i vërtet, një lojtar i mrekullueshëm, me një zemër jashtëzakonshme, i padërzuar, por edhe një djalë serioz, nuk diskutohet asgjë dhe nuk i ullnite zoni i gojës për asgjë, po vetëm punote me seriozitetin maksimal, shumë edukuar. Është fat i madh kur vin kështu njerëz. Fat me punu me element tillë. Shumë drejt. Që janë të rrallë. Shumë drejt. Sa ndajte me Laçin? Kam marrë një vjet e gjysmë edhe me Laçin. Një sezon e gjysmë i fjalë. Mas kësaj kena bën fazë përgatitore në verë, si ka kanë data 19-18 maj duket, diçka të tillë, ai 20 maj do vinë kanë. Mas i marrën kampionatin direkt mas javës, luhet finalja Kupës. Kena marrë pjesë në Kupën e Ros me ekip të Azerbajxhanit, në ku Inter Baku ishte ekip me emër të madh, edhe aty me buxhete me lojtarë shumë cilësor. Po, patjetër. Azerët. U eliminuam me gol në fushë kundërshtare fatkeqësisht, bëmë një ndeshje perfekte si këtu si atje, saqë presidenti i Azerbajxhanit ku Inter Baku ku ka marrë ndeshje për gëzimit, kishte marrë flamurin e kcetës si çmellën në fushë, në Terezit vet, gjysa popullit brenda. Se kaq intencion kanë kënë se vetëm ta lojën gjysë fushë tyne po lushim na po priqim vetë kur të hashin golin. Edhe më kena kthy mas fazë përgatitore as lujt Superkupa Shqipërisë, se kështu është zakoni, pa fillu sezoni i ri, ja para luhet Superkupa Shqipërisë, ekipi fituesi i kampionatit me fituesin e Kupës Shqipërisë, kur besoj se tanë e dina kush ka dominu futbollin shqiptar vitet e fundit, 7 vjet paktën. Skënderbeut, pra në vuni përballë Skënderbeut dhe fituame. Me Skënderbeun fituam edhe Superkupën atë vjet me Laçin, kështu që edhe Laçi mbetet një ndër kujtimet e mira, eksperiencat e shkëlqyeshme, eksperienca e shkëlqyeshme. Po, me drejt. Shkojmë tash Ermal te kolazhi i parafundit ose ke vllaznia. Besoj se ajo do të jetë. Ajo fotografia, të dy fotografitë më pëlqejnë, ke edhe fotografi tjera, për mua janë domethënëse, por këtu je me vllaznin, kam bë edhe unë kolazhin e bukur, pa lavdëroj vetin besoj. Kam kombinu bukur. Shumë bukur. Për gjë, faleminderit. Këtu jam me vllaznin. Një ndër fotografiat e shumta që kam me vllaznin. Kur tham shumta, jo vetëm fotoreporterëve, gazetarëve të ndryshëm, por edhe tifozave pa fund. Patjetër. Unë nuk jam fan sa është përdëruesi rrjeteve sociale. Gabi. Duhet rish edhe ti gjithë ditën në Facebook. Unë besoj që është shumë më mirë, s'kam hiç. Por miq e shok me patjetër. Nishin herë mas here në WhatsApp. Patjetër. Çfarë ta dhe Viber këto i përdori. Normal. Edhe nishin foto të disa linçeve ku diun se çatë tifozave Shkodrës.
të cilët realisht më kanë respektuar shumë, kanë dashur shumë dhe vazhdojnë dojnë për ditë në rrugë të Shkodrës, dhe që më përgëzojnë dhe murojnë. Dhe unë gjej rastin nëpërmjet emisionit tënd tejet personalisht për televizorit tuaj, që ti falenderoj me zemër tifozët e Vllaznisë Shkodrës. Për mbështetjen që më kanë dhënë jo vetëm mua ekipi i Vllaznisë, por modestisht për të kërkuar dhe falje për peripecitë e kësaj vllaznie të viteve të fundit, ku fus mërëndë edhe 2 vjet, po ai muaj e 8 ditë që kam ndajt të vllaznia edhe unë. Po çka se erdha me dëshirën e me angazhimin, me objektivin e madh për të ndryshuar diçka të vllaznia, dhe realisht ashtu u bë. Me erdha në fillim të janarit, ditë e parë të janarit, me 4 janar më duket pranova për të drejtuar vllaznin, sa u shkuta për Ilaçit me 25 sëllëtore më shkut për Ilaçit. Dhe me 4 janar pranova për të bërë pjesë e vllaznisë. Gjeta një ekip me probleme, kur të them me probleme, ishte në vendin e parafundit, diçka të tillë aty, Ballçi ishte i fundit, vllaznia parafundit. Pikët ishin shumë të larta, po rreziku ishte shumë i madh edhe për pjesën tjetër. Mos një punë të mirë, shumë të mirë Grims që kishte bërë përpara, edhe pse ishte drejtori i klubit, i kishte me barra aty për të drejtuar disa ndeshje. Eksakt. Gjys fillimit gjys sezonit vllaznin. E gjithmonë me buzëqeshje, gjithmonë i qeshur. Po që pikët ishin pa mjaftueshme dhe bëme 2 ndeshje të para për kupën e me Korçën, në Shkodër ndeshja e parë, atëherë u bashkën ndeshjet e fushë të Lkurave që po ndërtohet e stadiumi. Dhe barazim ndeshja e parë 0-0. Në fakt për mua nuk ishte objektiv çënia e kupës, vazhdimësia e kupës në vllaznin, jo se nuk e dosha, për shpirtin dosha delësha kampion. Unë më interesohet më tepër pikët e kampionatit, çënimi, rujtja e grupit, fokusimi i energjive më shumë te kampionati për ta mbajtur në Superligë vllaznin, se mund të kalosh ndoshta edhe turr dhe mund të thirrosh lojtar, dëmtime lojtarësh, energji të hupuna për qëllim shkputën etj dhe dëmtohesh aty ku nuk u do të dëmtohet vllaznia. Po rezultati ishte 0-0 me lojë shumë mirë tonë, kujdesshme. Dhe ajo që më ngrohi ishte rezultati sepse në fundit ishte në kohën e duhur për djemtë e ekipit, më tepër, por edhe për shpresën që kishte publiku te vllaznia në atë periudhë, sepse të bash ball një Korçë me shumë elementa, nëse mund të flasim për futboll profesionist me kushte shqiptare, ai ekip e meriton për ta thënë. Eksakt. Jo rastisht dhe jo më kotash në ata nivele dhe në ata fitim trofesh. Por mbrapa direkt filloi kampionati dhe po me Skënderbeu në Shkodër ishte java e parë, fitu me 1-0. Me një ndeshje shumë mirë të ekipit tonë. Dhe kështu më u rrit morali i ekipit djemve, rritëm me kuptu që kena forca, kena mundësi, sepse gjaja e parë që i vrejta ata djemë kur erdhë, thashë edhe në fillim të emisionit, ishte morali për top. Një ekip që ishte mësuar me humbë dhe 5 ndeshje rreth që kishte më problem. Dhe kur mësohesh me të keqen, kur ty nuk bën përshtypje hupja, atëherë ti je i dorëzuar. Në një farë mënyrë. Dhe atëherë u rrit morali, u rrit besimi dhe filluam gradualisht duke marrë pikë mbrëmje jashtë, arritëm ta mbyllim në vendin e 6. Atë sezon provojnë ndryshim bojagi i mirë për shumë pak kohë. Patjetër që kërkova më në vitin tjetër të ndryshohet përsëri, steka të çohet pak steka. Pra një ekip që pshtoi para, natyrisht steka do të çohet pak më lart. Duhet shifshim një vllazni tjetër. Edhe në përbamjet grupit, natyrisht edhe në mënyrën e lojës më atraktive për tifozët e Shkodrës, unë e kuptoj se çfarë është vllaznia, e kuptoj se çfarë kërkon tifozi i Shkodran. Normal. Tifozi i Shkodran edhe pse hub ndoshta nuk ka problem, mjafton që të shohin djemtë për klas, djem që kanë nerva, që kanë nerv pozitiv, jo nerv negativ. Normal. Djem që i vlon gjaku për fitore dhe natyrisht edhe lojë të bukur. Qartë. Dhe për këtë ishin edhe kërkesat e mia dhe dëshira jeme. Nuk është e lehtë. E kam theksuar dhe e ritheksoj për disa të herë. Jo vetëm këtë periudhë jo të mirë të vllaznisë 7 vjeçare pothuajse, por edhe më përpara ku ka kanë, edhe kur kam kanë sportist, por edhe ku kanë kanë si zëvendës trajner tek vllaznia me presidentat fusha, por edhe me Gonçelin përpara, më vonë edhe me Walter Fushin, kam kanë 3 vjet zëvendës trajner. Lojtarët cilësorë kampionatit shqiptar morroshin për ta në Shkodër. Më mend një rast, po dash me dhënë emër të një sulmuesi në atë kohë ishte pothuajse lojtari i sulmuesi në treg, Mezan në kampionatin shqiptar Vlonjat. Edhe pse vëllat 2 fish i gati i paks, të cilët i ofrovi Tirana, shkojnë në Tiranë.
me mendimin nuk i paragjykojnë natyrshëm afërdetit afërmretit i thonë këtu në Shkodër. Aty ishte Tirana, aty është federata, aty është kombëtarja, aty janë gazetarët, aty studiot, aty flitet, aty njeh, aty lidhjet etj etj. Pra janë gjëra të kuptueshme. Domethënë unë kam qenë provincë tot ai në Vlorë, nuk kam nevojë të shkoj ke provincë tjetër. Dhe aq më tepër në periudhën të shtit zbresim të periudha fundit e vllaznisë, viteve të fundit, që nuk lete në një vend për të menduar pozitivisht për vllaznin. Në asnjë aspekt, as financiar, as organizim klubit, venitje e emnit, venitje e fanelet, rezultate shumë dobta. Në këtë aspekt, një lojtar cilësor as nuk duhet me shkuar në mend se ke fatin për ta marrë në ekip. Normal. Aq më tepër që edhe kur i tham me bindje dhe me baza, që edhe aspektet financiare nuk mundesh me konkurru 4 ekipe, 5 ekipet kryesore. Nuk mundesh me konkurru Korçën me aspekt financiar. Nuk mundesh me konkurru Kuksin, nuk mundesh me konkurru Partizanin, nuk mundesh me konkurru as Vlorin, ka 2 fish një pagesë edhe Vlona. Këtë i tham me bindje, kam debatuar jo pak herë edhe me kolegë mi në klub Vllaznia, që jena më të pagum në potenciari herë edhe në vend parë. Në këtë e flas edhe herë ç'a merr sportisti, ç'a merr stafi, ç'a fusin xhep në fund muajit. Jo ç'a kanë bilanc këta. Ditë tham po që Vllaznia ka diçka shumë mirë, po që nuk shkon kërkuar me paralelisht me idenë e logjikën shqiptare, por Vllaznia ka diçka të mirë sepse deklaron çdo qindork në bank. Fut edhe tatime, fut tatim mi pagat ku diun se 15% dhe 20%. Dhe Vllaznisi shkon shumë fishi. Normal. Nëse fut 2 milion lek i sportist në xhep për t'i fut fund muajit se për aq ka afirmuesi. Po ka edhe disa tjerë. Klub duhet fush 2 milionë, ku diun 400 sa, 500 sa ka përqindje në bank, sepse janë taksat e tatimet e tjera etj. Çka do të thotë kaç sportista për kaç shtim është një shifër astronomike. Nuk e di, mund të bëhet fjalë ndoshta edhe për 20 milionë më tepër se marrin sportistë që futen në bank. Normal. Përpos kësaj kishte borxhe të llahtarshme të mbrapa metrave Vllaznia dhe fatkeqësisht në periudhën kur unë kisha përshmend për me i la klubi Vllaznisë to borxhe, sepse nëse nuk i lashe merrshe dënimet nga. Domethënë ata mendonin për me la borxhe herë. Bravo. Pastaj futbolli është gjë tjetër. Natyrshëm thash ishte e vështirë për të marrë lojtar cilësor, kualitativ, për shkak të emrit e mos rezultate dhe një lojtar kualitativ cilësor që është në pijastë, se mund të thojmë kështu, tan gjujnë ekipet kryesore, ekipet që kërkojnë medalë kampion, ekipe që janë konkurruese, ekipe që janë treg, ekipe që marrin pjesë në Kupën e Evropës, sepse kërkojnë me ndaj prapë në treg, kërkojnë me marr prapë financa të shnoshta. Duhet të shkojnë kombëtare. Një lojtar që është i Kuksit ose i Partizanit ose ku diun i Korç apo ku diun i Flamurtarit, pse janë ndoshta Gjirokastër që ato bëjnë kampionate shumë mira në katërshën e parë. Zbresin në një ekip që aty ra për kategoritë e 7 vjet, që përlitet me ra për kategoritë, as kërkush nuk e bën këtë. Arami automatikisht e çmimit tan e pjesës tonë si sportist. Ke humbur aksione të mëdha. Ke firmos për këtë ekip. Mund të jesh lojtari më i mirë në Shqipëri. Dhe ishte vështirësi ishin mëdha për të kompozuar. Megjithatë, mendimin e Games drejtorit në atë kohë, shumë aktiv, por edhe miqve, dashamirësve arritme të marrshin disa lojtarë cilësor, edhe pjesë edhe rrugës, pse jo, edhe lojtarë të ri si ishte rasti i Hebajt apo edhe Vecaj nga të rit, që ishin të ardhën dhe me lojnat e tyne, me djersën e tyne, me kontributin e tyne, me ata që ka vetë të regunin fushën e lojës, që nuk i foli Kozhan, as i dhore Kozhan, u bane shumë të rëndësishëm për ekipin. Dhe ardhi edhe Bakajt një janar, që një moja zakonisht shumë Vllaznin, po kështu edhe Shtupina për mendimin tim ka kanë, për mund të tham fjalë maksimale për kontributin e sezonit tjetër, ku vetëm portier nuk ka luajtur Shtupina. E kam përdorur në çdo cep fush, në çdo rol, natyrshëm për nevojat e ekipit. Unë e kuptoj se ku jep maksimalen Shtupina, por një djalë që nuk thotë jo për asnjë lloj pozicioni, por jep të shpirtin dhe maksimalen. Ka shënuar 6 gola, ka dhënë pikë shumë të rëndësishme ekipit. Dhe erdhi u bën një Vllazni e cila ishte shumë pak javë na kanë vend 6. Dhe ishte i Vllazni që shkote vend 4, vend 5, vend 4, vend 5, rritet 3-4 javë vend 4, zbritet 2 javë vend 5, shkote prapë te vendi 4. Deri 6 javë pa marrë kampionati, Vllaznia ishte në vend 4. Atëherë u përflitte Vllaznia e kupave të Europës, se na do shkojmë kupat e Europës, mua nuk më pëlqejte hiç kjo temë absolutisht.
Jo se nuk dosha në Kupën e Europës. Po të dukte trumpet, të dukte buri. Shkodra ka diçka të keqe në Shkodran që me një diçka të bukur ose me rezultat mirë. Entuziazmohemi shpejt. Kërkojmë Europën, jena për kampion. Nuk shohim bërthamen, nuk shohim mundësinë, nuk shohim forcën, nuk shohim mbështetjen. Ka shumë elemente për shku. Kuksin ta bërshkrua pak a shumë si ka shkuar. Kuptohet normalisht. Edhe me dur xhepa nuk shkohet. Absolutisht. As me dëshirë. Me dëshirë dona me dalë kampion bote pas. Po nuk del dot. Ka që janë mundësitë. Normal. Të Shqipënisë. Kështu që ishim 6 javë, kishim vëndkate 2 pikë Gjirokastën e veti, edhe kishim Durrësin, Laçin edhe Vlonin 7 deri 9 pikë në ne. Çuditërisht, edhe fenomenet të nollën atë gjatë rrugës të kampionat, ku individ saktë unë e kam thënë edhe mas ndeshjeve direkt, ndoshta edhe shumë kuj nuk i ka pëlqyer, por tash unë i tham gjana si qanë, me djersën teme, me zemrën teme, me zemrën e djemve, me zemrën mi gjitha tifozave Shkodrës edhe me fanelën e Vllaznisë, nuk kam leju dhe nuk lejoj asë kam të tallet. Edhe sot që unë nuk jam ma trajneri i Vllaznisë, po jam shkodran, jam dashamirës i Vllaznisë dhe këtë nuk mund ma hekun askush. Normal, po tjetër. Dhe individ saktum janë tallë, edhe gjatë rrugës. Por tallja ma mollë erdhi në fund. Në ishte në fund sezonit, ku fundi sezonit bëhet i vështirë për çdo ekip. Lufta bëhet shumë e egër në çdo aspekt. Duhet kesh mbrojtje fortifike shumë madhe rreth rrotull vetit. Antikorpe nëse mund të them kështu, për mujt kur me arrit aty ku do të arrit. Normal. Çuditërisht ne na duhet vetëm një pikë, se ishim me 39 pikë. Që matematikisht të sigurosim qëllimin pas i lloj problem, po kërkoshim edhe i majtën esteks kuptimin e kësaj vend 4, vend 5. Edhe pse vendi 4 edhe po ta nxeshim nuk merrshim pjesë Kupën e Europës. Normal. Për shkak mos plotësimit dokumentacionit të UEFA-s edhe borxheve problematikave që kishte Vllaznia. Eksakt. Megjithatë tifozët e shkret pjesa më e madhe nuk i dishin ta probleme. Unë i disha realisht, nuk i dishin as sportista i pjesë mirë. Unë i disha, por me masha në tonës, edhe me intervista, por edhe në stërvitje, edhe në analiza e ekipin, sepse kena mundësi për u shfaq për shku në Europë mas kaq viteve, arritja është e juaj e tjetër. Sepse ti thu sportistëve që luajsim kot kena bim pikë. Po, shfrym normalisht patjetër. Në fakt një ashtu ra ekipi. Ra pikjat, thash sepse individ caktum u treguan as pak profesionist, as pak serioza. Mbështetja nuk mund bëhet me fjalë, duhet mu bëhet me vepra. Unë nuk mund të them se s'kan dash drejtuesit e Vllaznisë për shtetë Vllazninë, por nuk ka kanë duhen, a? Dhe çuditërisht për 6 javë nuk arrit me gjetë as i pikë. Gjë e cila ndodhi ndomt jo rrallë herë në futbollin shqiptar, por në çdo gjë në Shqipëri. Jo vetëm futboll, në çdo sport, në çdo fushë shtesë. Nëse ekipet që tan kampionatin s'kishin marrë pikë, 6 javë të fundit merrshin 3 pikë, merrën jashtë. Edhe fatkeqësisht shkoi situata ashtu siç shkoi, që unë e disha në fakt. Isha i para përgatitur. Nuk ka rëndësi si e qyshe tek e prej kuj që nuk mund të marrin pikë në fund të javë, në fund vitit, në javëve të fundit, s'mund të marrin pikë kërkun dhe ka përshkuar ndeshja me Tiranën e fundit. Gjatë cilin edhe unë fillova me mendu seriozisht dhe me rujt individ të caktuar lojtar që t'i kenë për ndeshjet të fundit. Sepse pash që edhe individ caktuar dhe sportistat caktuar fillunin me dezertu. Nuk e di për çfarë, por një ashtu shkoi thot, dhe ndeshjen e fundit fakt me Tiranën s'kam për ta harruar kur. Per si i thonë në Shkodër në atë vorrit. Një muj nuk kam fjet gjumë shtëpi teme, s'kam mëllë si ARMANDO kur. Ka pas ne që kam përdorur edhe qetësuesa, me mujt me vut 2 orë gjumë në sy. Lotët e mia nuk kanë kënë rrallë në shtëpi vetëm. Sepse ka keni i barë shumë e rëmë për mu. Normal. Që unë edhe tësh që thëmë drillet i Po, ke shumë drejt. Imagjinoj përgjithësia dhe emrit një vllaznis madhe me shpill. Në fakt nuk kishim punu për atë moment, kishim punu për vllazni tjetër, 90% e kampionatit gjithkush ka pa i vllazni tjetër me lojna shumë mira, me rezultate shumë mira, bile edhe me ekipet kryesore si të barabartë, bile shpeshherë edhe më të mirë. Në që janë po na ban Albitis, po na ban Albitri jo ka bën vllaznisë edhe vjet edhe par vjet edhe kur s'ka kanë ARMANDO të unë, edhe brezave të juaj e para jush me Polinojë zën rraga me tjetër vllaznia. Është bëhet atëherë kur nuk problematike me arbitrimin. Eksakt. Janë tallë mbrëm në Shkodër arbitrimet. Besoj të tifozët e Shkodrës i dinë shumë mirë në flagrante, jo rrallë herë. Mjafton kujtoj vetëm ndeshjen me Korçën penalltin që e dhan Korçën në Shkodër.
Po që shef edhe në shef se si bojnë gjona dhe në ishe morë me pikë. Në thënë, shënë si i ka, por shkoj puna dhe ishe me Tiranën, ku më vlen fakti për ta thënë që nuk kisha asë edhe një jabanxhi në ekip prezent për të përballuar në ishe, që ishin lojtarë tanë kryesorë që kishin majtë barrën e ekipit. Thënë drejtën, përveç një lojtarit me ngjyrë Moleno, që ai ardhi në janar, po nej lavd mall, por që halli bani për ta fut me lujt, sepse s'kisha as edhe lojtar tjetër, dhe që nuk më bate as protokolli, nuk arritësha me plotësu protokollin e plot, sepse nuk kishim lojtar. Kam marrë 3 lojtarë mos u gabosh, kam marrë prej 3 vllaznisë tjetër për t'i pas tël. Plus mbrand djalin edhe Gac Markut, Antonio Markut, që edhe atë gjej në rastin ta falenderoj maksimalisht, sikurse edhe Bardullën, po çdo lojtar që ka luajtur atë ditë, por jo këto persona kanë sakrifikuar. Bardulla hime Gjulpan ka vile, që Allah i damtu, si i shkodrani i mirë për me dhanë më të mirë në vllaznisë, sikurse Antonio Marku ishte një lojtar i cili vite mas 3-4 muajve, po thuj se 3 muaj pakten, mos aktivizim, për shkak të një damtimi në gjuhë dhe për shkak të një operacionit, të ranë, në bamë në gjuhë. Dhe kishte 2 javë që kishte marru operacionin. Imagjinat është i duhen edhe disa, ose ka një muaj e sa, me fillu terapit, mas një muaj e sa, me fillu servitet, në fakt e s'kishte vetëm 2 javë që kishte bërë operacionin. Dhe mora në lëqenë thjesht, mua tepër me respektu dhe mua tepër për ta pas si frymë ekipi se është djalë shumë pozitiv. Me kanë me ekipin. Në fakt, edhe Evropi ka kanë shumë korrekt për mendimin tim. Po kanë me temperaturë, e kam pas gërmëllim për të luajtur formacion, nuk dezertoj se dote, por i natë parandeshës në Ulqin u gërmullu me trenet parandeshës, natën e fundit kishte temperaturë 39-40, me shfrymë e ethesh. Më ka kërku me insistim për të hime lujt në ishin, gjatë cilin se kam pranuar. Sepse na dinë ata që do të thotë një temperaturë shumë e lartë. Normal. Një natë parandeshës. Të shkakton fatkeqësi. Dëshira shumë e madhe, mundësi fizike janë zero. Normal. Dhe nuk kisha arsye as më tepër për t'ia lënë një përgjegjësi as më atë ideal se mund të bëhet ai gabim për mos për debulesë, për mos fuqisë etj. Edhe më ndaj mund t'i metë të 2.6 në dorë, tan përgjegjësia në dorë, nuk dosha t'i lënë ai përgjegjësia, po një dang nëse mund të them kështu atë idealit. Sepse ka kanë shumë korrekt me vllazin e djal. Dhe kam spustu, kena bërë një arnim, më thanë ekipit, ku i pjesë jo vogël sportive se nuk kanë luajtur rolet natyrale tyne. Më e mend që kam fut Gurishtën stopper, një lojtar mbrojtës i djathtë, stopper s'ishte luajtur kurrë një ti, nuk kisha alternativë tjetër, ishte detyruar për ta bën. Gjatë lojës kam fut edhe Krymin stopper. Mbrojtësin e djathtë kam fut stopperin e kam qit majti apo ma fjalë kryq kuptimin e kësaj. Si u damtua ta fili. U damtuan pushim ndeshjes edhe gjatë ndeshjes pjesë parë Moleno, lojtari me ngjyrë. Pra imagjino çfarë peripeci. Sa në një moment fundi kanë 20 minuta të lojës, diçka të tillë, pa marrë loja, për të mos harru një pjesë parë shkëlqyeshme nga ana jon. Me 2-3 mundësi pas të shënimit për gol, çuditërisht. Pa shfrytzuar prej nesh. Por një pjesë dytë më që bateritë fillon në rënë, përgjegjësia vjen e bëhet shumë më e madhe për ne. Një gol psum ishte shumë e vështirë për të mos thënë pa mujtën më për të bërë gol Tiranës, na. Se mundësitë nuk ishin. U vështirësuan. Presioni bëhet shumë më i madh. Ishte ndeshja e jetës. Për ne gabimi më i vogël kushtohet përfundimisht rand. Kështu që janë tana gjërat e cilet kush ka luajtur futboll dhe kush i kupton shumë mirë. Sporti arrin me kuptuar dhe psikologjinë aty në djembe sa ata kanë pasur ditë në fushën e lojës. Dhe thash u bën një ekip miksa 20 minutën e fundit. Kam qu se na u dëmtu ta filim duket, mos u gabosha. Kam qu një miloti, një djalë i trive, 19 vjeçar i trive, lutem me të rit, një 7 nal, por me një stadium të i moshën se as i herë tjetër. Pa luajt as edhe i sekond me vllaznin, në ishte zyrtare. Sa kam qu në gjysë rrugës, mund me bën zemja atë kam thirr kolegun Dani, kam thënë, pa shpresën thash thu. Nuk më bën, kam frikë me vun këtë djalin, i thash me lujt, sepse një djalë i ri, përgjithësia thash, jashtëzakonshme për atë djalë. Me ata njerëzve më mend vetin tim kur kam luajtur për herë të parë me vllazin në Shkodër. Në 93-shin, mos u gabosha, po. Kena pas ndeshje me Lushnjën, nuk kam ditë kush janë Lushnjë, kush janë vllazni. Stadiumi i mushën, mu dukshin tan finalet një ngjyrë për emocioneve, për përgjegjësisë. Kështu që e kuptosh edhe djalë as më tepër pesha e qëndrimit ose janë lig. Djalë i thash, vështirë.
edhe njëri shumë, si i thonë, skeptik për këtë zgjedhje me shumë drejt. A i bëjmë zë Antonjes, i thëmë vetë. Unë fakte kisha rrujt Antonjes se më thote më fut për sërë për ku të kesh nevoj për sërë, në shfrytëzë mos ki frikë, më thote. E po me nova 3 minuta shteset, po afus, po zjarë i sulmu, se i me sfushora, vetëm kape 3 topa, është një në tokë me vëlloj, për ka që shadim, i s'kishe lojtarë tjere. E thra, sa dhe Antonje, thëmë vetë, gati për sërë, a fute ma, ku mu fute, thëmë të jere me bënë zemi, thëmë vetë. Po ti si janë 20 minuta lojë, më tjeli, thëmë, a mundesh me lujtë. A mundesh kuptimin e kam, të shtë me hinë krim, mund të fuqe me lujtë, nuk e mashin gjuni, mund të bëtë... Rritëm tote edhe herë, mund të mjëllë edhe karrierën përfundimisht. Nuk dosha me bëha asa gjanë, sepse me shpirtë unë isha unë keq ta njetën një peng, i jemi për dhe ti si sportist. Si mund sigur se mund t'i metë edhe përgjithësia edhe ti. E lëshën gjuni e mërë lojtare Tiranës, ban golin, maran puna. Që që imagjine çfarë zgjedhjes e çfarë vështirësisë, Antonja ka mulli e marr për sipër, je i sigurt e marr për sipër. Bani thash 2 minuta në zemin aty, as zemin nuk ka bota, unë kam fut lojë. Dhe një ashtu ka qit djali lojën. Du me diftu sakrificë që kanë bërë ta djem dhe për turpin aty që u tallën me vllaznin gjatë gjithë sezonit sidomos periudhën e fundit. Më dhe erdhi një situatë e krep e pa kuptueshme për mua. Me shumë problematika, me shumë halle që unë s'kam pas qef të diskutoj kurrë. Për shkak të respektit edhe të emri që ka vllaznia, nuk më rënë kam thënë edhe herë tjera për të fol. Megjithëse na kush prej drejtuesave ka tentuar të flasin në gjëra të pakenën, megjithatë unë kam ikë jo për rezultate. Kam dashur të ikun që në verë që mos na ishës direkt me Tiranë. Po për shkak disa problematikave jo të vogla që kam pasur, që pat edhe president edhe trajneri aktual i vllaznisë. Por të treguar që unë s'kam frikë, s'kam më friksu për futboll absolutisht. Kam bërë zgjidhje dhe për të jam krenar që kanë hime lutë ata që ja kanë merituar, që kanë merituar djersën e fanelës vllaznisë, për të djersit atë. Nuk kam pa i kujt është, prej ka vjen, si e ka emrin baba. Tipik, të biografinat që vazhdojnë e lanë Shkodrën. I kujt je i solce, je i edit. Kështu. Absolutisht. Edhe politika në sport, kryveve. Absolutisht, nuk ka interesu i qasi gjanë botë. Din me lutë futboll, hinë lutë, vish prej ka dësh. S'din me lutë futboll, vjen keq. Duhet losin e që mundet që kontribu ma tepër. Dhe për këtë gjë jam krenar, sikur që jam krenar për tanë punët e vllaznia që kam bën, por edhe për i pjesë shnosht aty në djemve se realisht ka i grup mrekullueshëm. Me shumë vështirësi, pas edhe i ndihmi vetëm, mendova ta vazhdoj prapë për këtë arsye që thash. Baza materiale ishte e vakt, po s'më të thënë hiç. Lojtarë në dispozicion, 12 lojtarë kanë ikë mas nesër me Tiranën, krejtësisht sulmi, krejtësisht mbrojtja. Lajën për largu dhe shtupina, hala unë kam dyshimet e mia për largimin e shtupinës, nuk më ka pëlqy. Ashtë dasht jetë të vllaznia e Shkodrës dhe dasht të kontribuote për se kishte mundësit për vllaznin e Shkodrës. Nuk e di, u la për të largu shtupina, shpesh herë u tha për mos rakordim mendime, shidesh, respektit e tjere. Megjithatë jam mundu të bëj amortizatorin mes drejtuesave dhe lojtarit, për aq herë sa ma ka kërkuar dhe lojtari. Normalisht, arritat vetëm të bindni të mushi mendin në relesit, që për mendimin tem është një blemje shumë e nderuar dhe respektuar për vllaznin. Jo vetëm për vllaznin, por për të lojtarët tan kampionatit shqiptar, me një eksperiencë shumë madhe, një futbollist që e përdor disa pozicione, për çka se unë e mora për stopër, se s'kishte ekipi stopra hiç tash, kishin ik. Thash po ndërtoj herë prej mrapa ekipin edhe rrugs mos dalim në gjatë ka sulmi. Ndihma ishte 0 pothuajse. Arritat të marrim edhe Hasanin, që nuk mundet me thonë kur shkote që atë blemi e gabu me Hasani, as e keqe. Sikurse rrugs dëshira madhe jo tesh, por prej vitesh edhe ku kam kënë të Kuksi edhe të Laçi për të marrë Vucën, arrita ta të vite me vonesë, po me vonesë Vucaj. Të ishin momentalisht rikthimi i Liks, mos i ket shtupinës edhe rikthimi i Liks ishte mos i domosdoshëm. Normalisht. Në një farë mënyrë u kriju një farë fizionomie të vllaznia që thash po vazhdoj me shumë sakrifica, me shumë mund. Për shkakun se natyrisht më do të kohë, sepse ishin tanë lojtarë që i vitë Hasani, vite mas 3 muaj e gjysë që në fillim marsi diçka që nuk lutet futboll. Nuk lutet futboll, prej Kuksit, prej damtimit, edhe prej terapinave. Plus edhe periudha gjatë e mos aktivizimit, hub reflekset, hub ambientimin janë shumë gjana. Ekipi i ri po, do të kohë Hasani. Po kështu Vucaj do të kohën e ambientimit, kishte ikë prej kohësh prej Shkodrës. Me 2 kampionate jo shumë suksesshme, jo për mundësitë e tija, sepse është një lojtar që duhet i hekin kapelen tonë Shqipënia për atë çai ka fal, dhunti zoti në mendjen e tij dhe në këmbët e tij,
po për shkak të damtimeve si m'vlon edhe atmosferës, m'vlon si është si në Shkodër e njëjta histori. Normal. Që me bledh dhe Van Bastenin këtu përsëri shkon për mjetesë, si Vllaznia, si Vlona, është e njëjta histori. Pa. Dhe në Tiranë po me ta damtime, pra dhe vucet do të pak kohë shtrenjë, pak për t'i dhënë kohën e ashtu, ambientimi, po kështu dhe Lika me një si puna vucet e Tirana të njëjtën gjë, pra ishte një grup ekipit, disa sportistash që unë besoheshan ta, që i dojnë kohën e tyre, po këtu nuk presin. Fut edhe shortin që ishte shumë jo i favorshëm, ishim në 6 javët e para, 4 i kishim jashtë, 2 mram. Dhe erdhi më në një situatë, thash që u shfaqen përsëri fantazmat e sezonit kaluar në individ caktuar. Nuk po u tregote shumë serioz në ndeshjet e caktuara, duke u tallë. Herë mendova, unë mund prishëm, po thojmë nuk rakudojmë mendimesh në mënyrën se si duhet menaxhu klubi ose si duhet jetë klubi, me këtë prej drejtuesave për të mirë punës, absolutisht. Do i respektoj çdo mendim, çdo kujin. Mund të mendoj edhe mund të pres dhe duhet prit dhe nuk trememi rezultatit apo edhe kundërshtarëve sa do të fortë jenë. Sepse kam besim në mendimet e mia, në forcat e mia, në idetë e mia për futbollin, sikurse edhe kam besuar gjithmonë të djemt. Po kur vjen që edhe individ caktuar nuk po tregoshin serioz, po shfaqin po të njëjtat problematikat e sezonit të kaluar. Ja, kjo është katastrofale. Atëherë këtu gjëja më thjesht që duhet kuptuar që duhet me ikë trajneri. Nuk mund të ikon disa individ, duhet të ikon trajneri është më mirë. Në fakt, këtu jo për fajtuin, por për faj ndoshta temin, mungon në foto këtu, për të bërë krahasimin, ndeshjeve kur ka marrë Vllaznia me Korçën e tjerë, deri vonë, deri edhe me ndeshjen me Tiranë, çfarë lidhjet kena pas mes sportistave dhe stafit teknik. Patjetër që mungon e fotografi. Po kjo do me tregu. Çfarë përqafimesh kanë kënë? Kjo tregon vetmin tënde. Si erdhën gradualisht gjanat. Po kam thonë dhe nuk më vjen zor për ta thënë. Nuk po se ishin më të njëjtë djem. Qartë. Një pjesë nuk mundem me fol për pjesën e shnosht. Thash pjesa më e madhe janë djem shkëlqyshëm që meritojnë shumë respekt. Që sakrifikojnë edhe që i vujnë për këtë situatë që ka lënë klubi Vllaznia, jo edhe për shkak tyne. Ja, për shkak tyne. Ja, absolutisht. Pyetja e fundit për këtë ose minuti i fundit për këtë është kush është Vllaznia sot? Vllaznia sot. Vllaznia sot është zemra jeme normalisht. Në çdo shkodronit besoj. A them me emocion. Normal, patjetër. Që lutë Zotin, edhe kur kam kënë të Vllaznia, edhe kur kam kënë kundërshtar i Vllaznis, kam lutë Zotin, pa çka se kam dashur me fitu dhe kam fitu kundër Vllaznis. Nuk ka shumë e vështirë për të fitu kundër Vllaznis vitet e fundit. Por kam lutë Zotin dhe lutë Zotin edhe kur kam kënë të Vllaznia, edhe pse nuk i ka pëlqyer ndoshta në kuj në klub Vllaznia apo në bashkinë Shkodër, që kam thënë se duhet me urgjencën më të madhe të privatizohet dhe ta marrin klubin dikush. Ti dalin dikush për zot, sa më shpejt jetë e mujtëm, sepse nuk shkohet më kështu. Ja, dhe rrezikon shumë. Kushdo të shamirë që është edhe i Vllaznisë, që i kanë dhënë ofër Vllaznisë, Shkodër, por edhe jo Shkodër, që në fakt më shumë i kanë dhënë jo Shkodër, çuditërisht jo në Shkodër. Në Shkodër këtu dona me hangër vetin dhom. Shoh edhe njerëz, nuk duhet të jem polemik, por nuk mund edhe me të shmangën njerëz që edhe janë tallë me Vllaznin, edhe këtu kanë qenë sportista, apo edhe ndërtime të ndryshme. Persona që i kanë qenë në këtë gradë edhe Vllaznin. Me heken prej privatit, prej presidentit fusha e kalimit në përbashkije, me rropatit e tyre, se për çfarë interesesh i dinë ata që ja shkë Vllaznin këtë gjendje 7 vjet. Dalin e napin moral, e napin mend e diftojnë se çfarë futbolli, një kohë që s'kan bën kërjon futboll, as një jetë tyne s'kan bën asnjë gjë dhe nuk kanë as edhe një arritje, as një sukses. As dibërës, eksakt. Ka shkollë për me fol me gjykuar njerëz tjerë. Vetëm kanë prish punën. Kam dhënë në studio të gjykuar Lancelotin e ku diun se çfarë ka qenë si thirrë në studio këtu për me komentu botnor apo europian. Kam kanë edhe me panel që kjo është cilësia e Shkodrës për ne shqiptarëve në përgjithësi. Në një vallë para 2 javëve Barcelona-Roma, Roma-Barcelona, 3-0 për Romën, u çunë në studio me shkarku trajnerin disa kolegë tuaj në Rom, Vision Plusit. Ai me një karrierë të jashtëzakonshme, një trajner profesionist. Nuk e ka vënë kurse ka emrin e bukur as e njohin as është me partinë e kryeministrit spanjol. Por se është i aftë për ta bërë punë, dhe nuk mund ta shkarkojmë na për këtu, shkarkojmë mosa. Kështu që
do të kisha preferu që edhe studio televizive, kjo është ndoshta edhe thirrje miqësore serioze. Ftohen njerëz që kanë një forë personalitetit, një forë integritetit, një forë personalizmit, një forë karrieret. Po pastaj më thuaj mua që ti i qun folklorik, thotë, pa folklorizëm, folklorizëm sportiv. Nuk e them, por e zgjata ndoshta si tepër, por falenderoj, sinqerisht falenderoj. Jo se jam unë në studio këtu, por në kohë rastin me knasi kam njeh disa herë emisionin tuaj dhe në fakt është një emision krejt ndryshe prej tjerëve, ku në përgjithësi përçon qytetaria dhe kulturë. Gjatë cilën i mungon shumë shkodranëve dhe tanë Shqipënisë. Normal. Kena nevojë për shumë më tepër qytetim dhe kulturë. Ti je një djalë shumë i mirë i Shkodrës, po edhe unë ashtu jam. Uroj me zemër vëllazim me pas sa më shpejt sa më nelt kampion, sepse unë jam shkodran, jam tifoz, unë djali jem vazhdon të shkon në stadium. Edhe pse nuk më pëlqen mua ndoshta me shku, sepse ka edhe për atyne që shojnë ai fjalë ndoshta edhe për babën e vet se. Normal, patjetër, edhe mund ta ngacmoj nga ai. Edhe dami i vllaznis. Megjithëse unë kam punu dhe jam krenar për atë që kam punu dhe rezultatet kanë diftu, pa garanci ka se tallavoja shqiptare në çdo aspekt, pa garanci ka për mua, por djali shkon sistematikisht. Normal. Në stadium. Ermal dalim pra që ta shohim edhe djalin kjo është fotografia e fundit. Dhe kjo është familja. Ja, familja jam. Ti do në fort, dakord, edhe janë shumë mirë, po edhe në qafë do t'i kisha në i fije në shumë raste, por jam besoj se ti një babi mirë. Ma është tajt. Pa diskutim. Familja besoj për mua, për çdo njeri normal, njerëzor që ka shpirt. Eksakt. Edhe fakti që edhe unë, jo vetëm se jam shkodran dhe kam i detyrim qytetar, moral, profesional, për të kontribute vllaznia dhe gjanë e bona për 2 vjet me shumë sakrificë. Normal. Me shumë të lashe, me shumë presione, me shumë kërcënime. Me ne tona po gjumë, nuk i kam përjetu vetëm unë, kanë përjetu dhe këta personat që janë familjes teme, si bashkëshorti edhe 2 fëmijët e mi. Qartë. Jo rastisht kam refuzu dhe ekipet më të mira të Shqipënisë, edhe jashtë Shqipënisë ndoshta, të marrë parasysh afër në rajon tonin, një ekip i cili po bën punën shumë mirë, besoj se shumë ku i shkon mendja, por po fokusohem te kampionati shqiptar, kam refuzuar Korçën parën. Sa që presidenti i Korçës sot e kësaj ditë më përmendi që më herë dhe më thotë ai penu. Unë prapë tham nuk jam penu. Nuk jam penu se kam dashur me ndaj afër këtyre personave. Patjetër. Kësaj familje. Normal. Është detyrim njerëzor, pronor, po edhe bashkëtorë për të kënë. Absolutisht po. Dhe sikurse ka kanë edhe dëshira madhe, po atjetër janë bashku, janë puç mendimet për të ndaj edhe të vllaznia, të qytetit jem, të qytetarët e mi, në studion tonë. Patjetër. Është një background i gjithë që janë edhe shkaqet. Pra kanë kjo familje, vazhdon të jetë kjo familje, unë përsëri kam vazhduar për mos u bë pjesë angazhu, pjesë e sportit, edhe këtë janar, edhe pse ofertat kanë ardhur, por ka i problem me ne sportit, futbollit, trajnerit ose profesorit tonë. Unë jam mes i krah familje, i krah karriera, duhet bëj zgjedhjen. Deri tash fakt kam bërë zgjedhjen për të ndajtë familja më afër, kam lënë mungun karrierë, jo pak gjana. Me shumë muaj astronomike, shumë më të mëdha se jam paguar në Shkodër. Megjithatë nuk jam pishman thash edhe herë, nuk jam i pasur me këtë gjë jetoj, kjo është profesioni im. Nuk kam biznese, nuk merrem as i parti politike, nuk i shkoj kujt mbrapa, s'jam servili kujt. Kërkoj djersën tema zgjo më tepër. Po ke një diçka të tillë. Kam lënë mungun karrierë, kam ndajtes dhe megjitha kënaqësia më mëdha kur kam familjen plotësuar dhe jam i plotësuar me familjen time. Kjo është gjë e rëndësishme për mua, që nuk ka çmim. Leku vjen jam mësuar me lek, jena mësuar me probleme edhe me pak shumë. Edhe me shumë. Kena shnetën. Normal. Edhe kena atë se dalim qytet. Eksakt. Armando, unë të uroj të gjithë mirat, bëj zgjedhje të duhura, të gjitha të mundshmet, edhe parimet e mia janë që ajo është më e rëndësishme. Faleminderit. Shumë gjëra janë të përbashkëta, në forma nga më të ndryshme, po kjo është gjëja më e rëndësishme që ka njeriu. Ato fëmijë bashkëshortë janë gjëja më e rëndësishme. Aty je i rëndësishëm shumë ti edhe je gjithmonë i dashur, edhe je gjithmonë i mirë. Edhe kur bën gabim, s'ka gale, po je merresh një babë i mirë. Të uroj pastaj edhe për profesionin, patjetër edhe në anën profesionale.
Të uroj që je një djalë i mirë i Shkodrës, një qytetar i mirë. Të falenderoj që ishe sonte me mua. Faleminderit shumë për ftesën edhe shumë i sinqert, kam marrë me kënaqësinë më të madhe për shkak të emisionit, thash edhe më përpara dhe qytetarisë që transmeton emisioni juaj. Një falenderoj shumë, jam një si në shtëpi time, shumë i lirshëm. Kam folë çka kam një. Normal. Shpresoj që të falenderoj të shumë. kemi një për mirë për qytetarët e Shkodrës e mbi gjithë për vllazërin. Unë kam zakon të themi ne vendosim nga i tull tonën, ato që kemi mundësime, atë e bajmë. Të falenderoj Armando. Faleminderit shumë. Miqtë e Antena Televizion, ky ishte takimi me Armando CUNGUn, ju jap takim të premten tjetër. Natën e mirë.